Në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ju njoftoj për vendimin që grupi mori me votë unanime. Duke mbështetur plotësisht zgjidhjen politike të ofruar nga Opozita Bashkuar, të një qeverie tranzitore të gatshme për ndërmarr të gjitha hapat e nevojshëm që do të garantojnë zgjedhjet e lira të ndershme dhe zhbllokimin e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë e hapjes negociatave me Bashkimin Evropian, përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme të parakoshme parlamentare, vendosi unanimisht djegjen e mandateve parlamentare të Partisë Demokratike në kuvendin e dalë me votat e krimit dhe mafias në zgjedhjet e manipuluara të 25 qershorit 2017. Duke u mbështetur plotësisht në zgjidhjen politike të ofruar nga Opozita e Bashkuar, të një qeverie tranzitore të gatshme për të ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm që do të garantojnë zgjedhjet të lira dhe të ndershme dhe zhbllokimin e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë, hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme të parakoshme parlamentare. Grupi parlamentar i Lëvizjes Socialiste për Integrim vlerëson se djegja e mandateve është rruga e vetme për të rikthyer shtetin e së drejtës dhe legitimitetin e qeverisë përmes votës së lirë. Prandaj, ai vendosi djegjen e mandateve dhe mandaton kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim për të marrë të gjitha hapat statutore dhe politike në përmbushje të këtij vendimi. Mirëmbrëma dhe mirë se u rikthyet në 360 gradë, sot është hënë 18 shkurt 2019. Siç edhe pat nga dy deklarimet, një i djeshmi dhe një i sotshmi, dy liderët kryesor të opozitës, zoti Bashe dhe zonja Kryemadhi, morën vendimin e përbashkët, pra kemi të bëjmë me një front opozitar i cili përtej fjalëve të korridorëve, përtej diversioneve, po vepron së bashku me aleatët e tjerë si një front i përbashkuar opozitar dhe po shkon drejt radikalizmit opozitar deri në fund, duke marrë një vendim për djegjen e mandateve. Sigurisht ka dhe forca politike që janë dakord për djegjen e mandateve, po ata nuk kanë mandate për djegur, në cilë ka që ata që kanë mandate të cilat janë të kushtueshme në sensin e numrave apo e përfaqësimit në parlament, në kuvend, kanë vendosur të djegin. Pra, kemi një rrugë pa kthim të opozitarizmit dhe për të folur për këtë, kam këtu zonjën Monika Kryemadhi, mirëmbrëma zonjë Kryemadhi. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Titulli i emisionit është Opozitarizmi pa kthim i Monika Kryemadhi. Për të dekriptuar këtë situatë, e cila me të vërtetë i ka kapur shqiptarët në një tension, nuk them në ankth, sepse për shkallëzimi i opozitarizmit ka ardhur shkallë pas shkallë dhe pati një kulminacion në datën 16 shkurt në protestën e, me thënë drejtën, fuqishme të opozitës. Pa për të ndihmuar për këtë, kam kënaqësinë të kem në studio zonjën Beti Njuma, drejtori informacionit të Ranjus, mirëmbrëma Beti. Faleminderit, mirëmbrëma. Si gjithmonë Lajt Vasili, mirëmbrëma, regjisor, por dhe polemist televiziv, i mik i kësaj studio dhe i këtij emisioni. Gjithashtu edhe zotin Arben Rozhani, i cili është sekretar për marrëdhëniet me publikun apo me media? Me publikun, me media. Okej. Por më tepër e kam ftuar në Valencën apo në, po themi, në atë zgjidhja se harrove zhe. Po patjetër. Po nuk të ndan dot njëri nga kuvendi më asnjëherë. Por më tepër kam ftuar në cilësinë e gazetarit, për arsye sepse do të thonë tepër e veçantë në këtë panel mos ket që të ket politikan të tjerë. Zoja Kryemadhi, pse ky vendim dhe për djegjen e mandateve dhe mirë futja në këtë spirale radikale opozitare shpenduar. Po vazhdimi? E para një herë, vendimi erdhi si rezultat i të gjitha agendës opozitare mbas datës në zgjedhjet e 25 qershorit, ku për hir të vërtetës Opozita e Bashkuar, ku është bër tashmë është bër prezente, konsumoi të gjitha mjetet apo të gjitha lëvizjet, mund të themi, apo dhe qëndrimet e saj me majorancën, ku për hir të vërtetës arroganca, euforia apo edhe kapja e institucioneve, edhe pse ne si LSI mund ta dinim shumë kohë më përpara se sa opinioni publik, arriti kulmin e saj më pas me të gjitha djegjen e etapave të sa përmendët pak më përpara, dhe qoftë në deklaratën e zotit Basha,
qoftë edhe, po themi, edhe deklarata jonë si grup parlamentar, kanë renditur disa problematika, që për hirë të vërtetës tashmë në janë bërë prezente dhe na duket si mirëmëngjes, mirëmbrëma, që komunikim të përhershëm për të folur me njerëzit. Ajo që sot mund duket radikale, nuk është fare radikale, është një element i vetëm demokratik që i ka ngelë opozitës, nuk ka më element tjetër. Pjesëmarrja e asaj, po themi, protestet jashtëzakonshme, që është protesta më e madhe në Shqipërinë më të rrudhur. Pse e them protesta më e madhe në Shqipërinë më të rrudhur? Sepse është në të gjithë historinë e saj të tranzicionit që me përmbysjen e sistemit komunist, sot në 28-29 vjet ne kemi protestën më të madhe që kanë bërë ndonjë shqiptarët, duke pas parasysh që është dhe Shqipëria më e rrudhur me numër banorësh më pak se asnjëherë tjetër. Gjë që të bën që të kuptosh që situata nuk është ajo ku duhet. Mos harroni, në Spanjë u bë një protest, vetëm një protest, me 26 milion banorë, sa janë? Me 100 mijë banorë. Me 100 mijë protestues. 200 mijë protestues në 30 sa milion, po themi. Dhe me njëherë morën vendimin për të shkuar në zgjedhjet parakoshme. Po tani, po kryeministri aty humbi dhe majorancën parlament. Ishte të bashkë. Ishte të koordinuar. Nuk është majorancës se nuk është. Po më qenë mos e shëmbull zë kur madh. E marr si shëmbull pjesëmarrjen dhe daljen e njerëzve në rrugë. Po patjetër. Nuk marr si shëmbull dhe them në Spanjë, jo më në një Shqipëri ku ne jemi për hir të vërtetës jemi koshient që nuk është Spanja, Shqipëria. Okej. Nuk është as vendi i Bashkimit Evropian, nuk ka të njëjtin standard ekonomie, nuk ka të njëjtin zhvillim, pavarësisht se dëshira jonë është për të zhvilluar më shumë. Por ajo që të bën përshtypje dhe që të ndjen, opozitës nuk i ngeli më, dhe ne kemi kohë që edhe pse nga mediat, nga analistët, artikulohet djegja mandateve. Opozitës apo shqiptarëve? Jo, jo. Po them, artikulohet djegja mandateve nga analistët, nga tjerë. Opozitës nuk i ngeli më asnjë alternativë tjetër përballë dy rrugëve të mundshme. E para, konfliktin me dhunë, dhe e dyta në nështrimi nda Edi Ramës për që një fasadë e tyre. Një fasadë e ti dhe e grupeve të ti. Shqy që automatikisht djegja mandateve ishte rruga e vetme, po, e cila mund është e vërtet që do të ditë një ditë nejte në protestën ditës nejte, në mënyrë demonstrative? Unë mendoj që është problemi se kur do digjet. Nuk kanë cima, po ta shove njerë, dhe më thënë. Nuk është kjo problemi. Problemi është djegja mandateve, që ne e morëm vendimin politik dhe ku nuk kam më këthim brapa. Po që se deputet saktuar nuk thonë që jo nuk i djegjem si bët, apo pak rëndësi ka dhe kjo? Të gjitha grupet sot bën mbledhjet dhe s'kishte deputet. Nuk pati asnjë që tha jo. Për kundrazi, mund them që ndryshën nga unë, që shquen për radikalizëm, deputetet e grupit parlamentar të Lëvizje Socialiste për Integrim ishin më radikal. Se jo? Thonë. Sepse mënyra se si funksionon tashmë parlamenti, që është një parlament i legjitim, për hirë të vërtetës, që është i deklaruar tashmë nga mediat ndërkombëtare, nuk është i deklaruar dhe asi etiketuar nga partitë opozitës, për sa i përket blerjes së votave në 25 qershor të 2017, ku nga zëri Amerikës, nga dosjet e gjyqësorit, nga përgjime që kanë bërë vetë institucionet, del që grupet të caktuara kriminale të lidhura me trafikun e drogës kanë qenë të përfshira totalisht në blerjen e votës apo dhe në intimidimin e tyre. Pra automatikisht ne menduam që një parlament i legjitim dhe djegja e mandateve të një parlamenti i legjitim është rilindja e opozitës në Shqipëri. Okej, Beti. Ajo që doja ta pyesja zonjën Kremadhi ka lidhe me protestën. Në fakt, të gjithë komuniteti gazetarve ishin përgatitur ditën e shtunë për një protest të gjatë, që e dinim kur do fillonte, por nuk e dinim kur do të mbaronte. Një protest që, ashtu si që tha dhe Zoti Berisha, çadra do të ishte lule. Megjithatë, pam që pas disa orësh protesta u mbyll, në atë mënyrë si u mbyll, dhe nuk e kuptuam çfarë e mbylli protestën. Mund ta dim se çfarë ndodhi? Cili ishte sinjali që i dha stop protestës?
Para një herë nuk ishte sinjal, ishte agent shumë e qartë opozitës, sigurisht që opozita tashmë është shumë precize në hedhjen e hapave të saj, mos harojmë që pjesëmarrja e protestuesve në atë protest ishte e jashtëzakonshme, por vetëm pjesëmarrja dhe qëndresa e tyre, se mbi 20 herë janë hedhur lëndë helmuse luftarake dhe gaz lociellës. Dhe po të shikosh, protestuesit largoheshin, merrnin veten dhe riktheshin përsëri në shesh. Dhe kjo gjë filloi në mënyrë permanente, nga ora 11:30 deri në orën 4:30 që u shpërnda protesta. Qëllimin arriti protesta. E para tregoi që shumica shqiptarëve janë kundër Edi Ramës, jo se janë me opozitën, jo se janë me Lulbashën apo me Monikën apo me Fatmir Mediun apo Dashami Shehin apo Nardokën, Evangjel Dulen, apo Shpëtim Idrizin, se po përmend emra që mos krijoj gjë të tillë, por tregoi që shqiptarët janë kundër Edi Ramës. Janë kundër politikave të Edi Ramës. Janë kundër ngritjes së çmimit energjisë elektrike. Po të shikoni, keni një fotoreporter, Felixi, që e njihni të gjithë, se si ai shante dhe mallkonte në Facebook për faturën e energjisë elektrike në shtëpinë e tij, ku ai s'kishte ndet asnjë ditë në shtëpi dhe i kishte ardhur 140.000 lekë. Po të shikosh shqiptarët sot, rrogat kanë po të njëjtën rrogë që kanë pas para 5-6 vjetëve, por paguajnë ujin më shtrenjtë, dritat më shtrenjtë, librat e fëmijëve më shtrenjtë, ushqimin më shtrenjtë, ujin që pinë më shtrenjtë sepse uji i çezmës nuk pihet. Po të shikosh dhe të pyesësh shqiptarët pretendonin që nga 2013 një shëndetësi falas, sot nuk kanë një shëndetësi falas. Sot kanë një shëndetësi shumë të shtrenjtë, për hir të vërtetës. Po të futemi në gjithë, po themi ambientin e ekonomisë shqiptare, do shikosh që ke një ekonomi të marginalizuar, të falimentuar dhe që lulzojnë vetëm 4-5 veta, të cilët janë njerëzit që marrin gjithë paratë e buxhetit të shtetit, i fusin në xhepin e tyre dhe më pas për të gjitha këto arsye që ju tha, populli opozitar ishte përgatitur të protestonte gjatë. Dhe për të gjitha këto arsye beti njerëzit ishin në rrugë për t'i treguar Edi Ramës që ne nuk jemi me ty. Dhe po ju them dhe një tjetër, mos kujtoni se opozita po të donte, me gjithë ata njerëz që ishin në rrugë, për 10 minuta e merrin godinën e kryeministit dhe ja hidhnin surratit Edi Ramës dhe kushë përkra në mënyrë të palishme Edi Ramën. Por, këtu qëndron ndryshimi midis një opozite që kërkon t'i përdori njerëzit për interesat e saj, dhe ne mendojmë që duhet kemi një sjellje tjetër për sa i përket shqiptarëve, ku djega mandateve tona ju tregon atyre që tashmë nuk ka më lojë politike për t'ju thonë shqiptarëve që ne do bëjmë sikur djegim mandatet apo ne po bojkotojmë parlamentin, edhe pse veprimet e opozitës kanë qenë shumë të qarta, kanë rezauruar çdo urë komunikimi me majorancën, duke filluar që me prokurorin e përgjithshëm, që e zgjodhën me 69 vota, ku duhet të zgjidhet me 84, duke vazhduar me amendamentet e kushtetutës, përsa i përket zhbllokimit të funksionimit të Këshillit Lartë Gjyqësor dhe Këshillit Lartë Prokurorisë, duke vazhduar me vetingun polici, duke vazhduar me amendamentet për studentët e kështu me radhë. Pra ajo çka dua të them është që ne nuk mund të ngrejmë institucion mbi mundimet e njerëzve pa sakrifikuar ne më përpara. Dhe mendoj që djegja mandateve është akti fundit demokratik që bën opozita përballë të gjithë atyre qytetarëve, të cilët për hir të vërtetës ata e mandatuan opozitën për të vepruar dhe për të ecur më përpara. Kështu që vendimi i sotëm i të dy partive kryesore dhe i partive partnere që janë aleatët në frontin opozitar, është një vendim i drejtë, edhe pse do dëgjojmë ciu-ciu nga njerëz të cilët paguhen nga qeveria shqiptare, cicërima zoj shpushverdh përballë fluturimit të shqiponjave të cilat do të mbrojnë me çdo gjë, janë shumë të vogla dhe janë inekzistente. Ka dy cicërima, jo do mlejosh, ka dy cicërima që kanë ardhur gjatë pasdites. Është cicërima e Maja Koçiançit, e cila thotë se është punë kjo apo mbaroi mandatin? E cila mbaroi mandatin e saj. Ka ngel pa punë. Djegja e mandateve është kundërproduktive dhe po kjo kërkoi që edhe shqiptarëve t'ju futesh te fëmijëve shqiptarëve. Është kundër përpjekjeve të vendit për edukata homoseksuale. Ka nga BE, po gjithashtu edhe Knut Fleckenstein thotë djegja e mandateve dëmton negociatat me BE-n.
Para një herë, Knuti nuk ka thënë kështu, Knuti thotë që është në dorë të është zgjedhje personale e deputetëve. E para, e dyta, kjo Maja, si e kam bërë mes si dia si erë kësaj? Kujancic. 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 Sa do të digam. Emër. Kjo i erë ka konflikt interesi me Shqipërinë. E para i erë që është në favor të ndryshimeve të kufive, që për mua është e pakonsiderueshme, që tregon sjelljen e saj antishqiptare dhe nuk merren fare me deklaratën e saj. Dhe e dyta, ajo nuk është më në punë tani, s'ka më asnjë mandati. Mbaron Mogherini, ikën dhe kjo me gjithë Mogherinin. Kur Mogherinin e sulmoi vetë Renci, ai që e kishte propozuar, që ishte një dështim politik në jashtëm, unë nuk merrem më me kapitull të mbyllur. Pastaj, çdo lloj deklarate që vjen nga njerëz që për hir të vërtetës kanë qenë shërbëtor të devotshëm të Edi Ramës dhe të instalimit të drogës dhe trafikut të drogës dhe grupeve kriminale në Shqipëri, për mua kanë konflikt interesi, sepse kompanitë lobiste me cilët atë shlobuar ndaj tyre, vin para të krimit organizuar cilët furnizojnë këto. E para dhe e dyta, morali qofti kësaj zonjës, apo edhe i kujt do tjetër, duhet të rriqe njërë para se të flasin, sepse ju gjithi keni parë protestat në Francë, sa të dhunshme kanë qënë, vandalizmat që janë bërë në të gjithë rrugët e Parisit, dhe Parlamenti Europian bëri një rezolut ku dënon përdorimin e gazit lotësielës dhe të plumbave plastik. Ne, besoj se do të ketë edhe ndo një pamje, zoti Zhej, që do në nëzirë, do të shikojmë që kemi një mbi 100.000 veta në shesh, që janë më nërë pajësore, dhe mund të janë mbi 20-30 veta, një nga ta 70 vjeç, që kërcen të ke, ajo... Ke tenda. Jo ke tenda, ke kaulçuku i Edi Ramës, që aty dhe më shpirti ati. Treja për kaulçuku i Edi Ramës, dhe jo, ta maroj që këtë, që nuk thanë asë një fjalë për gazin lotësielës. Unë kam vjellë ditën e shtunë gjithë natën. Dhe bashkë me ju edhe gazetarët e Orenjus. Gazetarët e Orenjus, sepse kam disa video të të mërshme, apo edhe të televizionëve të tjera, sepse të vjellësh nuk vjen nga gazi lotësielës. Vjellëja vjen nga gaz Helmus Luftarak. Gazi lotësielës është gaz lotësielës që është bërë në përmjet dioksitit karbonit dhe specit djekës. A i tjep djekje edhe djekje të hundës dhe lotë në sy. Nërsa vjellja dhe dhimbje në diafragëm nuk vjen si rezultati kësaj. E para, e dyta, po të shikoni ujën që dilte nga dera kryeministrisë. Nuk ishte ujë. Është lëndë kimike. Sepse po të ishte ujë, gjitha e ujë që është hedhur do të kishte ardhë deri ke Hyrja Rognerit apo deri ke Ura Lanës. Ujë që delë dhe që rjedhë. Nuk ka. Ishte solucion kimik, i cili shpërndaheshte, lagesht, dhe ndërkohë nuk dilte më të vazhdonte në pusetat, po themi, të kanalizime. Ndërkohë në anën tjetër kanë qenë mbi 50 veta tanët që kanë shkuar në QST, nuk janë marrë analiza, ju janë bërë serume në gjak për t'ju pastruar gjakun, dhe më pas kanë bërë sikur kanë marrë analizat, dhe sot e kësaj dite, prap, edhe Vilma Nushi ishte shumë e shqetësuar që nuk i kishin bërë analizat ke Vilma që të merrnin parat nga buxheti i shtetit, por i kishin bërë ke laboratori që sotës. Pra, çfarë dua të them? Dua të them që një kryeministër që i dhimbset më shumë një kërpull falco, apo një peçiklas, për balë, nuk po them mirë këta vandalët, kriminellët, që ishin të dhunshëm, që i thyen peçiklasin dhe kërpullon, se këta 50 veta ishin. A, në që se këta 50 veta, do shkon të policia t'i kapte dhe unë, dhe popullit do t'i shkon të policista dhunonte, po, kishte drejt thonte që protest. Por ata nuk bën për çapjen më të vogël për shkuar për t'i kap dhunusit. Atere, me qëtë drejt me helmon mua që jam 10 metra, 15 metra, 20 metra dhe jam pajësore, po të bëj një pyetje, Fatos Lubonja ishte gjë dhunus? Fatos Lubonja ishte ke presidenca, atje porinte, atje është helmuar. Klajda Gjosha, ishte gjithë dhunuse, që është edhe shtatë zanë. Që është kjo? Oje e polici kriminale? Oje e kryeministër kriminal? Oje i paftë? Sepse nëse, në rastet të tila, i dhunimi... Se qëfar ka në edhur mbi protestuesit? Unë kam përshtypje që institucionet ndërkombëtare kanë marrë analiza për të bërë
analizën e lëndës kimike që është hedhur ndaj qytetarëve. Por, se këto që bëni janë akuza shumë të rënda. Jo, janë, janë të vërteta, sepse nëse janë të vërteta, besoj se është një video që është hedhur, që ne ju a kemi bërë tak gjithë këtyre ambasadorëve që kishin hallin e dhunës me gurat virtual ndaj policëve, dhe më pas ndrojnë statusin si u vjen turp. Por shikoni se si vjellin kameramanët e Ora News-it, kameramanët e News 24-s, por gazi lociellës nuk krijon vjellje. Apo paralizë të indeve trupore. Nuk ta krijon këtë. A keni parë në Francë me gaz lociellës, vjen një shaming në hund ato edhe vazhdojnë çajin malet. Si ti mund bish? Është ajo gazetaria që ka qenë Dorina, më duket. Po. Ajo desh vdiq. Ishte me mua ke kryeministria. Ishte një fotoreporter, unë kujtova se ishte i huaj, bile si tash policisë merreni se është i huaj. Keni ke hyrja e kryeministrisë se si kanë përdorur, nuk e di, a keni pamjet ju, se i kam unë pamjet, po ashtu t'ju a jap, t'ju a dërgoj, se si policia gjuan, ishin tre kameraman dhe dy gazetar me mikrofon andor, ju hodhi gaz lociellës, mirë mua, po të shkoj unë këtë dira, po kameramanit, me gazetarin qke, s'kishin as shkop, a, në që se do thynin dërën e hekurit kryeministrit me kamera, a kjo është tjetër gjë. Për mua më duket absurditet dhe kriminalitet. Dhe dhunë. Dhe kjo ka qenë vendimi përfundimtar i LSI-s, sepse ne jemi gjithmonë partizan kundër bojkotit, kundër djegjes mandateve. Por kur ti je kaq kriminal, je kaq i paftyrë, je kaq, domethënë mund të them, jo me dy standarde. Po kur ti e shikon shqiptarin si një pler dhe vlerëson më shumë një psikopat si Edi Rama, ti jo vetëm që si e përfaqësuesi atij shteti, po ti për mua je kriminal. Ose ke konflikt interesi? Ti përkallëzim për këtë gjë zonë kremalli? Ose ke konflikt interesi që vjen për të vjedhur Shqipërinë dhe pasuritë natyrore të Shqipërisë? Ose je i kapur dhe i paguar me paratë e krimit të organizuar? Ose je kriminal? Ose i pashpirë dhe urrën shqiptarët. Që që këto deklarata të këtyre, këto deklarata, qoftë të këtyre dy personave që ju përmendëm më parë, apo dhe të kujdo tjetër, që thot për protestën e të shtunës që ishte e dhunshme, do të kisha shumë dëshirë që të vinë dhe t'ju hedhë ato bombat gaz lociellëse dhe me tym helmues, dhe të shikoj se si do të sillen ata dhe çfarë veprim do bëna. Jam shumë dakord me ato që thoni ne për gazin. Na mërzit që kanë ne ambasadorët për gurët virtual të protestu, po qa gurësh? Po kush policu u godit? Po nuk kam, gjeni një policu në deklarat ambasadorit nuk ka patur palë, ka thënë kundër dhunës së përgjithësi. Jo, nuk është, nuk ka thënë propozitë. Në Austriak që sharak mor burr tani? A e ke lexuar deklaratën? Po atë po, ju turën deputetët? Një ambasador. Jo, po s'është ai, po ai një. Kush është tjetër? Kush do doli tjetër? Deklarata OSBE-s ishte më e... Tani unë e kam respektuar shumë atë ambasadorin me thënë drejtën dhe e kam vlerësuar për shkak të marrëdhënieve të tjera, por është i pabesueshëm tashmë. Mendova kur bëri atëri deklaratën për drogën në kohën që ishte Sajmir Tahiri ministër, që ishte duke disa miliardë euro kishte drogë Shqipëria dhe pastaj e ndroi. Tash hajde mos është lapsus, sa ka ardhur. Tani kur bën edhe ca tjera jo me reformën, jo më kështu, ja kam thënë 100 herë, vazhdon prap. Kjo është zgjedhja tyre. Nuk i ndryshojmë dot në ata. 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 Nuk i ndryshojmë dot Jemi punuar bashkë në RSI. E përmend vazhdimisht një fakt, zonja Kryemalli. Më thënë që më është fiksuar e momenti kur në palatë kongreseve ju montonit atë moketin. Vini një aktiviste e zonja partijake. Por të shtunën e kaluar, kam përshtypjen që nuk ishit në vendin e duhur, me njerëzit e duhur dhe në kohën e duhur. Pse e them këtë? Në historinë gati 15 vjeçare të LSI-s, do të thënë është hera e parë që forca që ju drejtoni sulmon institucionet. Në mos gaboj apo jo. Në 2008-ën, pas marrëveshjes famkeqe që bëri Berisha me Ramën, bashkëshorti juaj dhe disa deputetë u futën në grevuri brenda selisë së kuvendit. Por nuk sulmuan institucionet. Kurse të shtuan e kaluar juve u bëhet palë, ishit bashkë me ta. Bashkë me këta të grushtit të shtetit, 97-ës. Kështu që kam përshtypjen që ju do të kërkoni falje. Kanë qenë këta se 97-ën nga që socialistët, ka qenë Zani Çaushi, kanë qenë këta 97-ën. 98-ës. Kam përshtypjen që ju do të kërkoni falje mbështetësve tuaj, dhe që është një majtë ekstreme,
Sepse atje e kini bazën, apo jo? Jo, që është vërtet. Kone i Lirmedës mund këtë qënë e majtë ekstreme, po. Nuk besoj se ka ndryshuar. Ta përshtypje që sot s'ka asë të majtë asë të djasë Shqipëri, sot Shqiptarët kanë kush mje bukë për të ngrënë. Jo, jo. I kanë humbur ideologjit. Ideologjia e vetë me Shqiptarëve sot është mbjetesa. Kjo ndoshtë është të pësërë, ja? Pysë në ku të duash. Që ose ne do flasim për ideologji, tjeni të bindur që do të ndjerim me shenua për jashtë të gjithë, sepse sot Shqiptarët për balë ka fshatës bukës, familje, për balë fëmijës që ta ketë në shpi, për balë sigurisë së fëmijëve në përshkolla, të jeshi bindur që nuk ju intereson ideologjia fare. Sepse ajo që mund të themi ne, Partia Socialiste është parti e majtë, dhe vetëm e majtë nuk është. Është komplet e djathtë, radikale, dhe mund të them edhe naziskine. Po të flasim për sa i përket Partisë Demokratike, ka konceptet djathta, por po të shikosh 90% bazës partisë ka me njerëzit më të varfër që ka Shqipëria sot. Dhe flasim në këtë drejtim. E para dhe dyta ajo që çka dua të them, është që unë po e them që asnjë antar i LSI-s nuk ka dhunuar kryeministrin apo kërpudhën Edi Ramës. Nuk thash që dhunuar. E para. Por t'jeni të bindur që zemra po ju plaste për t'a dhunuar atë godin. Po ju plaste se ju ka ardhur majtë hundës, jo vetëm antarëve të LSI-s, po dhe antarëve të PS-s më shumë nga gjithë, se i tërgoja të urgjet disa mesaje që parë, ju ka ardhur dhe antarëve të PS-s në majtë hundës, sa që nuk po e durojnë do të më, jo vetëm arogancën, por frustrimin, dhunimin që ju bën socialistëve Edi Rama, talljen që ju bën socialistëve Edi Rama, dhe më pas i flak në mes të rrugës. Të të bëj një pyetje Rozhan, se njihemi bashkë. Ti kujton se i bëhet vonë Besa Shainit, apo asaj Elva Margaritit, apo Ben Cacajt, se njerëzit shajnë Musa Ulqinin në Cërrik, apo se njerëzit shajnë, po them, Ditmir Bushatin në Shkodër, apo se njerëzit shajnë Fatmir Gjafën në Tiran, apo se njerëzit shajnë Niko Peleshin në Korç, fare. Asë nuk ju intereson fare, jo vetëm për Partinë Socialiste, po asë për Shqipëri nuk ju intereson. Dhe asë duan t'ja din. Se janë njerëz që s'kanë asë lloj kontributin. Këta emra që përmendet janë aksidente. Jo, janë aksidente ata, nuk janë aksidente fare. Po jo, nuk janë fare aksidente, se nuk po merrem me socialistë që nuk janë pjesë e grupit parlamentar. Dhe tjetra, po them dhe një gjë tjetër, që ta kesh parasysh. Ne i kemi përmbajtur njerëzit. A e dini ju se duhet i ketë kamerat Ora News të regjistruara? Se si vajti një provokator dhe i hodhi benzin derës avokatit popullit, që avokatit popullit dhe komisioneri që ishte. Dhe ju shkuan të gjithë protestusit dhe fikën dhe i hodhën ujë. Pse? Sepse i thanë kjo nuk është procesion. Por vetëm një gjithë adini, Rozhan. Ajo protest e ngrente zgupthi, thash, në 10 minuta gjithë godinën. E qëfar? Pastaj? E ngrente zgupthi. O qëfar pastaj? Pra, nda po të temë. Pra, nuk ishte qëllimi i opozitës për të bërdhumë. Ja, e para, e dyta, ne kishim banorët unë azësre, që dolën para parlamentit, dhe ishin agresiv, dhe ju e patë se sa polici kishin ati brënda, me forca speciale, me tjere tjere. Po, gjithë kjo proteste madhe e opozitës, ti vë një gardhë me polica objekti. Ju futi në kurth, Kryeministri Rama, e braktisi kështjelën, ju ladhe vetëm një gardhë polices. A i iku! Më gjejti në çdo protest që ka pasur, qoftë ku ka qenë Berisha kryeministër, qoftë ku ka qenë, po themi, Ilir Meta kryeministër, qoftë ku ka qenë Pandeli Majko kryeministër, qoftë ku ka qenë Bashkim Fino kryeministër. Kush ka ikë nga selia e kryeministrisë ka dhënë dorëheqje, se dhe Fatos Nano në 97-ën. Iku. Po erdhi pas një jave, ashtu pa, ditën tjetër e parë kjo dorëheqje, pas e pas një jave dorëheqje, apo jo zotëri i gjej. Protestuese për të tërhequr. Koherent? Ja, ashtu qëlloj, po ishe me bazuka atëre dhe me kalash. Po tu pa bazuka dhe iku, kjo imagino të kishe bazuka, që do bësht. Fare, kështë fare. Kështë ishte fare, po edhe i si shtore. Edhe i sa erdhi iku. Garom në iku, po. Tu, ajo që ka duha të them është që tjeni të bindur që Edi Rama do të jetoj si Arafati tani. Nuk do ri dy ditë në një vënd. Pra i ditë në Vlorë, i ditë do ikin Kosovë, pasaj i ditë do ikin Shkodër, s'ka për ta marrë vesh edhe shoferi vetë nuk do të disë ku do ikin. Vetëm do i thonë, sot do ikë këtu. Pra një njëri që do jetoj gjithë kohës ti me frikë, se qëfar do të ndodhë i sotë. Do të shohin, sepse të jetën është ditë punë dhe besoj do jetë në punë. Po, po. Se bas dënave që ka mund, do jetë në zyrë. Nuk besoj se ka një urtimi a shtetit. Apo jo, ju rezulton që ka agendë a shtetit? Kështu ka deklaruar dhe... Dert, po, pasi të kaloj një ndërkallje për deklaratën e Ramës. Po, zonja Kryemadhi, ju dëgjoj që, sidomos në saktësimin e fundit që bët
figurat ndryshme si Ditmir Bushati, Niko Peleshi, apo Musa Ulqini e tjerë. Ju shpesh diferenconi kryeministrin aktual Edi Ramën nga Partia Socialiste. E diferenconi ndërkohë që ai është kryetari i saj. E diferenconi ndërkohë që ai mbështet dhe thot sovrani më ka dhënë votën dhe unë jam këtu sepse jam fituesi aktual i zgjedhjeve. Të mos harojmë që ju keni qenë mbështetëse dhe në koalicionin me LSI-n u bë e mundur fitoria e zgjedhjeve në 2013, apo kur luftuat shumë fort për zgjedhjet për kryetar bashkie në 2007, e më pas, pra keni qenë një përkrahse, apo si të thuash një motor i cili ka iniciuar, pse jo, ka qenë faktor, do me thënës në këtë fitore. Mund të saktësoni pak dhe për publikum që na dëgjon, përse ju veçoni Ramën nga Partia Socialiste dhe flisni për disa figura tjera të cilat ndoshta mund t'jenë edhe në pakënaqësi, apo tha figura tjera që nuk u bëhet vonë që këta të tjerët shpërfillen? Unë besoj të lartë, e besoj, sepse Rama e ka marrë me qira Partinë Socialiste. Por problemi është që kontratën që ka bërë me Partinë Socialiste ai nuk e zbaton. Pra është si puna kur merr një objekt me qira dhe paguan pronarin e objektit, i e pëqëran, pagun dhe tatimin burim. Rama, jo vetëm që të pagun qëran, as tatim burim. Të dyja bashkë. Pra që është pronari këti objektit? Pronari janë socialistët. Unë jam një nga njerëzit që kam dhënë vitet më të bukura të jetësime në Partinë Socialiste. Dhe ika, sepse ishte zgjedhja ime. Dhe nuk kam të drejtën të them, por ditë them këtë gjë, që ka dhe shumë të tjerë bura dhe gra në Partinë Socialiste, që vazhdojnë tjenë Partinë Socialiste, që kanë kontribuar për Partinë Socialiste, edhe pse nuk janë personaje që po themi që mund tjenë publik, sepse ata tashmë ka një loj regulli që tjepe leje vetëm e ndrifuga kush do dalin televizor. Dhe pikërisht, po të shikoni, varfëria e personajeve nga Partia Socialiste në panelet televizive është shumë e madhe për shkak sepse të gjithë socialistët të cilët janë vërtet socialist nuk janë të gatshëm, ose nuk mund të suportojnë dot, ose nuk artikulojnë dot. Në studio ka një vit që kanë blokuar, kanë përkotuar me urdhër. Në studio të tjera televizive. Ka një problem në opinion. Po, në qoftë se i lajmërojmë që kanë një kundërshtar politik, nuk të vinë. Po nuk të vinë, sepse argumenti i tyre është zero për balkon. Jo, nuk kam përshim se... Sepse është vetëm Rama i që duhet flasin, do shtë ndryshë. Jo, qëfar ndonë, mungesa e argumenti... Ka pak njësi e se pike mënyrë se si formulojnë ata argumente. Tani që timit sinqert. Me thënë drejtë. Të marim, po temi marim në Musa Ulqinin që e pashë sot që kështë dalë aty dhe që thonë të që parlamenti vazhdonë edhe pa opozita. Nuk i takon Musajt, a thot atë gjë. Se parlamenti... Por, shpërdorimi që i bën në thelë për të thënë që këta socialistët e vjetër janë dhe ignorantë, përveç se janë gjakpirësit e Partisë Socialiste që e ka këthyrë në rilindje tani, po janë dhe ignorantë. Por në gjvënd të botës, vënd demokratik, mund të thush që parlamenti pa opozitën është legjitim. Sonja Kryemadhi, më falni, nuk ekziston një rezik të përfundoj ashtu si që shpërbë e majta, kam jetuar 20 vjetë në Athinë dhe ju e dini shumë mirë se si Pasoku apo Lëvizja Panhelenike Socialiste, në këtë moment ka kaluar partia 4 apo e 5 në sondaje. Është shpërbër totalisht dhe është shpërbër sepse ju e dini shumë mirë. Pikëri, prandaj duat ju pyet sepse është mirë sot që posjaron disa gjëra që edhe publiku të kuptoj. Nuk ekziston një rezik të përçahet në mënyrë të tillë e majta pra socialistët në Shqipëri sa të vi qasti pastaj që e gjithë kjo nga një mazhorancë të shpërbëhet, akoma mund të kenë ndikime edhe tek Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe kjo të kaloi ashtu siç u bë me Pasokun në Greqi, ashtu siç u bë në Athinë me të majtën, u përça e majta dhe u përça e majta nga element brenda së majtës. Unë mund të them që sot nuk është çështje e të majtës për Shqipërinë, sot është çështja mbijetesës së një shteti. Sot ti ke një shtet të kapituluar, faktikisht të rënë në duart e një grupi kriminal, në një duart ekonomia në duart e 5 vetave, dhe më pas një drejtësi të kapur, por ndërkohë në anën tjetër ke edhe një popull të zhvatur, të grabitur, në 27 vite, nga klasa politike, nga partit politike, nga shoqëri civile, nga media, nga si të duash, pra ke një popull të frustruar, të rrudhur,
që çdo ditë më shumë ndihet nervoz me politikën, sepse me ata janë që dalin për ditë në televizor, po të pyesësh edhe për analistët, se kemi bërë në sondazhe, i urrejnë dhe analistës edhe këto thonë, bëni si themi ne, po mos bëni si bëjmë ne, po të pyesësh më pas për ambasadorët, akoma më keq se për politikanët dhe ata, se e bëri Konrad Adenauer çështjen e vetimut në politikë dhe 95% e shqiptarëve kërkonin veting në politikë. Që ne nuk e miratuam në parlament propozimin që bëri opozita. Po të pyesësh vetingun e ambasadorëve që vinë dhe që ikin. A e dini, vinë me Piaggio, ikin me Range Rover, thonë shqiptarët. Bëjmë batuta me ambasadorët që vinë këtu. Po të pyesësh për analistët, për gazetarët, për tjera tjera, po të njëjtën gjë thonë. Gazetarët e terrenit janë që quhen më të vobektit. E pjesa tjetër pastaj të gjithë thuajnë bën, sepse nuk të fal njerëz sot. Sot të gjithë të vënë në lupën e vështrimit, por sigurisht që politika është më e atakueshme sepse bëhen të gjithë kundër politikës. Dhe këtu ky popull është kaq i neveritur tashmë nga gjithë ambienti, sepse ne jemi prodhimtarët e këtij ambienti. Ne kemi dhënë edhe gurin, edhe arën e Tiranës. Dhe Tirana thotë unë jam mbreti i këtij vendi. Çfarë ndodh mbas? Pra digjen mandatit, proceduralisht çfarë ndodh? Ai qëndron, pra Rama qëndron. Disa deputet mund të desertoj, ka nga 78, nga 78, po i dimne, ja 78 deputet, vazhdo normalisht, ku vëndi? Po letë vazhdoj, ma. Okej, po zjedhe, po data zjedheve? Letë i vazhdoj, po letë vazhdoj gjitha, letë bëjë, vazhdoj të i rrëve. Kërë minister, ka marrë shumë seriosisht, ta është blof. Edi Rama s'ka marrë seriosisht në njëre fëmijë vetëm, beti do merë ka seriosisht opozitën. A kupton? Ç'mund presësh ti nga një njerëz që nuk merr seriosisht familjen? Mendoni që djegja e mandatit ju çon drejt një qeverie transitore. Një njerëz që merr seriosisht një këpudh fallco, apo jo? Merr seriosisht një instrument kuplaraje që ja ka vendosur kryeministrisë, apo jo? Dhe nuk merr seriosisht fëmijët e çerdheve skrapari që i ka lënë pa bukë se i do qefi Adnan Shametit. Të kujto se po i bëjnë presion skrapalive atje. Ish budolla. Është çmendur, ecën me logjikën e diktatorit. Por se di që diktatorët e kishte shkruar nuk e di kush portal tonte. Muaj i shkurt gjithmonë varri katër heq diktatorët në çdo vend botës. Ai mendon që situata është në favor ti sepse ka 10 veta që i thon atij që ti je mbret, ti je pasha, se i marr mend atë ka qenë film vizatimor, pa brirë ti je mbret, tha. Pa brirë ti je pasha dhe ishte ato. Pa opozitën ti je mbret, i thon ato. Pa opozitën ti je pasha. Ju jeni në DNA të tezës e cila qarkullon gjërë, madje edhe në media se gjithë protesta e opozitës është iniciuar nga frika e vetingut, pra nga frika se mos ndoshta disa politikanë që kanë pasuri të pa deklaruara, ndoshta mund të përballen me drejtësinë. Ne që i do gjë mandatet, jemi pa imunitet, mund na arrestojnë, mund na hetojnë, mund na bëjnë çfarë duan. Ne i do gjë mandatet. Besoj se ju do uronit që të mos kishte kaq dhunë, pra të mos kishte. Ne i do gjë mandatet tani i gati, na kanë le të vinë ta vëmë prangat, aman kur po vinë. Nëse do të bëjë zgjedhje, thot Rama, opozita do të merrte vota më pak se 2 vjet më parë. Po hajde ti bëj ai sa i që ka sigurt. Zoti Rama në përgjithësi njihet që bën sondazhe brenda Partisë Socialiste, strukturat e tij. Po vetëm se ka i problem shumë. Ju keni bërë sondazhe? Po ti ke brendshme? Ja, ju a them unë. Zoti Rama po të kishte sondazhe që i tregonin numrat, sot shpallte zgjedhjet. Sot shpallte zgjedhjet, sepse çdo ditë dhe më shumë zoti Rama i bie fuqia. Themi diçka. Antimitingu në Vlorë, që të rëgonte? Me 2600 karige. Edhe ato i mori nga Tirana, se s'kishte. Edhe kariget i mori nga Tirana. Që të rëgonte mitingu në Vlorë? Frik, panik. Kërkon të tjep të vetës gajret. Jo Parti Socialiste. Se i mori me dhunë njerëzit. Nuk është e gjere. Jo, për s'ka. Jo, ka bërë, kanë bërë në takve e verotës. Disa kolegë të reportuar, thot, po, me gazetarët qka, kërëmadit, thot që hymë me Piaggio dalë me Renzë. Jo, sa shpër gazetarët. Për ambasadorët. Ambasadorët, jo, edhe gazetarët. Jo, ambasadorët. Sa gazetarët e terenit janë në të vobektit. Sa gazetarët e terenit janë në të vobektit. E shikoni si lëvizin nga kontest? Më qonë, të si e kalohë, si e si e durohë. Letë marim këtë i përte skurër, se du të kalohë publicitetet. Përse arritëm këtu? Se është gabim jonë. E thashon, unë e meritojë që i dhash dorën në 2013-ën e Tiranës. Dhe për këtë do të paguaj. Dhe kjo është arsyeja që unë e ndjek mandatin akoma më shumë dhe jam e bindur më shumë për këtë gjë. Pse? Sepse shqiptarët duhet të shikojnë një veprim që unë e kam seriozisht me Tiranën dhe nuk e kam lojë politikë. Se nuk i do të zgjidhë mandatin në 2017. Shumë batutë fort thuhen portalet, domethënë e meritoj atë gazin që mora për. Po.
Po, e meritojnë. Kam një pyetje, sepse nuk doja ndërprisja. Ato që Liza të dëmtuara nga Gazi Lushtarak. Në fakt, më duket pak si kështu, jo si gjithmonë, jo ajo, do të thashë edhe efekti i asaj, nuk e di. Jo, jam e qartë tashmë. Ai e qartë. Pra do mungesa e dilemave të ka dhënë këtë lloj qetësie që është domthonë vendimtare. Po. Unë doja të bëj një pyetje, po duhet të kaloj publiciteti. Tani me të drejtën që të jemi të sinqertë, edhe paneli është shumë i qetë, ta imponon qetësinë. Jo, jemi konstruktiv. Tani Rozhani të tha si ta imponon qetësinë, dhe kjo është gjë pozitive. Si vendete me ata që sulmojnë institucionet. Jo, unë një pyetje kisha, po ai një fytyrë të publicitet. Presidenti i Republikës ishte i pari që dënoi dhunën dhe bëri thirrje për qetësi. Ju bëri ndonjë mesazh, ndonjë telefon për t'i bërë thirrje protestuesve? E para një herë presidenti i Republikës të vinte të tretë tek presidenca, ta ndjente atë gazin, mos ishte si ishte jashtë. Nga jashtë bën shumë mirë deklaratë. Ka breshët, a? Jo, më ishte në Gjermani, duke ishte me Merkel. Ai ishte në Munich, po. Okej. Që unë për sa i përket kësaj, jam shumë koshiente dhe pranoj pozicionin e ti dhe a i duhet bëjë detyrën e vetë si president dhe nuk ka pse të përfshihet fare. Kjo nuk është betejë e Ilir Metës, nuk është as betejë e opozitës, kjo është betejë e shqiptarëve. Kjo është betejë e dy botëve. Po, presidenti kishte një njeri të familjes në atë protest. Tani, unë mund të them që detyra jonë, sepse asun, as Ilir Meta, nuk është se jemi, po themi, fillestar në këtë histori, mendoj që se cili nga ne ka marrë përsi për përgjegjësit e ti, dikush ati ku është, dikush këtu ku është, dhe përgjegjësit tona nuk nga tarohen asë një erë me marrëdhënie familjare. Kur unë ka marrë këtë pozicion, qoftë edhe pozicionin tim radikal, për t'i shkuar deri në fund këti procesi, sigurisht që nuk mund të më ndaloj do t'i Ilir Meta. Pse nuk më ndalon do t'i Ilir Meta? Nuk më ndalon do t'i Ilir Meta, se ky është betimi që unë kam bërë për balë atyre 250.000 votuzve që ka votu LSI-n në 25 qershor. Në atë kohë, Ilir Meta ishte presidenti i Republikës Shqipërisë dhe e ka mbyll marveshjen e ti me votusit e LSI-s. Sot, jam unë përgjegjëse përsa i përket vazhdimësis dhe drejtimit të LSI-s në beteja dhe në sfida të tjera që është në to elektorale, opozitare, apo edhe për vendime shumë të rëndësishme që kanë bëjnë me procesin e integrimit e Europian. Unë mendoj që deklaratat e Ilir Metës si presidenti i Republikës janë deklaratat e ti dhe nuk kam të drejtë i komentoj, po të duam ne si parti politike i marim parasysh, por nësa ato nuk konvergojnë me qëllimet e partis tonë, sigurisht që deri diku, deri aty ku nuk nacionohet individualiteti dhe pavarësia e partis, pastaj të tjerat janë të cilin në rrugën e vetë. Shpia është tjetër gjë. Dëtërëm të ndërpresë, atë kemi një hapësirë publicitare, duhem qëndrojme me ne, se do kalojme në pjesën e dytë, do kemi dhe Risa Zykun që do bëjë një raportim nga Brukseli si është pritur dhe perceptuar vendimi i opozitës për të djegur mandatet, pra kemi hyrë një fazë të re, shumë gjëra nuk janë thënë ende, qëndrojme mbas hapësirës publicitare me Monika Kryemadhin dhe me panelin e gazetarëve dhe me mua sigurisht në 364. Pas pak minutash. Kundërshtarët tanë kanë aleat njëri tjetrin për të përsëritur të njëjtat avaze dhe për t'i ofruar shqiptarëve të njëjtat gjullërdi e rëmuja. Ndërsa unë dhe ne kemi aleat njëri tjetrin edhe ata tjerët që ju kanë birë në gojë krimi, ju kanë birë në gojë droga, ju kanë birë në gojë korupcioni dhe që bëjnë sikur sapo ka rënë nga qelli. Na tregon ne doktoresha blerën e votës, që në qofë se ka një fabrikë që ka blerë vota në Shqipëri, ajo dihet se kush është. Ata janë thjesht hajduti që përtet kap një hajdutin, vrasi që përtet kap një vrasit, përdhunusi që përtet kap një përdhunusin. Dhe ata janë në panikë, sepse ata e dinë shumë mirë. Ata vot nga populli s'marin dot, por tani kanë dhe halin tjetër, që drejtësia e re hap pas hapi po vjen dhe shumë prej tyre do të përgjigjen para drejtësisë. T'jeni të sigurt për këtë. Rikthehemi përsëri në 360 gradë me Monika Kryemadhin, Arben Rozhanin, me Lajt Vasilin dhe me Beti Njumën. Sa vota keni vjedhur, Zoja Kryemadhi, sa keni përdhunuar dhe sa keni vrarë?
Sa po dëgjuam kryeministin aktual në antimitingun e Vlorës, si u akuzoi për tre gjëra. Keni vjedhur vota dhe Bërtisti kapni hajdutin që vjedh vota. Zotin, keni përdhunuar dhe keni vrarë. Vetëm po kem përdhunuar Ilir Metën, duhet ta pyesni atë, domethënë. Kjo është një para. Problemi është që e dyta. Po. E dyta. Jo, po si forcë politike, mos e marrim me shakas. Ai ishte shumë serioz dhe pesë sa i impenjuar. Jo, ai nuk ishte serioz, ai ishte, jo, ishte në panik. Në panik. Për mua. Ishte i destabilizuar mendërisht, edhe pse e kishte stimuluar energjinë dhe zërin e tij. Nuk arritë do të menaxhonte dhe të tregonte siguri tek nëmpunësit e administratës. Fjalimi elektoral ishte ai, sa i tani ka filluar fushatë. Tani, u po them se unë, ja, gjysmët atyre ishin nga Fieri, Lushnja, Poliçani, Skrapari, që i ka marrë i kam thuar. Ato buzë që sa vlonjata ata. Asnjë s'kishte vlonjata atje, se vlonjatat do ta bënin më keq. Se çka mos e vlonjatat e pritën në Universitet Vlorës, dhe ai e di shumë mirë se e pritën. Por para një herë tashmë, për hirë së vërtetës, djegja e mandateve ja jep shansin që fabrikën e vjedhjes votave, të blerjes votave, përdhunusit, vrasësit, i marrë le të çojë në përpara drejtësisë. I ka shanset dhe mundësit. Për mua, më përqeshur ajo që thot ai, dhe në fakt nuk duhet marrë seriozisht. Dhe zonë kromane, falë, këshu nuk keni marrë seriozisht jo, dhe nuk e keni bërë kryeta bashkia. Falë, me vota tu është bërë kryeta bashkia. Tu ke shumë të drejtë. Me vota tu është bërë kryeministër. Por nuk duhet marrë seriozisht. Tani keni marrë seriozisht, ku e bëtë kryeministër, nuk e merrë seriozisht. Tani që është kryeministër, nuk duhet marrë seriozisht, sepse tani i ikon ai, zoti Zhej. Se unë isha në peshën, në fillim në emision isha në peshën e këti vendimi që u morë në një front bashkuar për ndjekin e mandate, por ia, si që ishtë, ka një, po themi, përdoj një shprej gjerogacisë, një pataksi komtare, sepse njëzë të anim bajnë frymën dhe duan dinë, i doqin mandatet Partitë Demokratike dhe Monika Kryeman dhe LSI-a. Janë dakord dhe antartë e tjetë koalicionë, dakord? Tani, Rama e din që është kofor dhe të qëndorën të vetën. Kanë zjerë zëvëns kryeministin, zotin Erion Braci, cili deklaron që po djegin vetën. Dori Elisa Spiropali thotë, me nduam, thanë që do në dishe ne, tani po djegin opozitën. Pra do një ironi zvja, si kërështë të janë tekse... Kështë për një status Ylli Dylgjeri, e ledzove, që kështë të një Ylli Dylgjeri? Me, Ylli Dylgjeri, da i nuk është deputet, nuk është zëvëndës kërëministë. Nuk është deputet, është shumë interesant. Problemi është që me qënë se këta kështë të në udojgjë në... Unë për tani njëzit duan dinë, ditë në ejte, do kërë një protest dhe më radikale, pasaj ju keni thënë që do rikëthejmë pra protest, ku do shkoj kjo punë. E dyta, në lidhe me atë pyetje që bëri Njuma, në korridoret e gazetarëve, shpresoj që mos i quhen edhe u kazan, Ka një informacion... Debatoj me gazetarët. Ka një informacion... Jo, me atë që thonë. Ka një informacion që thotë që në mas dite, ka rënë disa telefonata ndërkombëtarësh që ndër prej protesta. E ne e thoni pak me përgjësi këtë që ljuda. Se do në kadrë fix, dhe ne me nduaj që do ishte... Nuk është fare vërtet. Të bëra shumë pyte një mas dite... Ne këshë marë buk me vete, kur i thonë. Nuk është fare vërtet. Nuk është fare vërtet. Nuk është fare vërtet. Ja, absolutisht. Për kundrazi, ajo që ka mund të temë është vendimi opozitës është një vendim sovran dhe i pavarur. Për në orën 16 në bjude e protestës. Po. Oke. Tani, qëfar ndodhë pas dikës pandave, zërë kremave? Sëpse dhe i moment e fundë me ndojë që LSI-a dhe ka qenë kundrë kësaj. Zotri, kush? LSI-a. Dhe i moment e fundë. Bire, dhe u Luboja tha që edhe në qëse LSI-a nuk i djek, nuk është trathi opozitarë. Për gjatë të juve, në mbledhjet grupit? Nuk isha aty, nuk e di. Ja, po ja themu së qërë thamë. Që kuptim ka mandati im, si deputet thamë, ku një njëri anonim, si Ministra Financës, të cilën e kërkojmë tre herë në interpelancë, dhe thot nuk vi se jam ja shtetit, dhe gënjen, dhe Gramoz Ruçin e vendosë në pozicionin e gënjeshtarit dhe mashtrusit publik, që është me shkresë, dhe thot, zonja si e ka kjo denaj, nuk vjen, sepse është ja shtetit. Dhe ditën që Edi Rama u bë me bojë, erdi dhe i fshit e bojën bashkë me Elisën në fytyrë Edi Ramës. Pra, kjo është dhe ja shtetit. Si e erdi në parlament? Njërë zorë është i fshim bojën kërë ministrë. Kër nuk vjen dhe do bënim interpellancën e malë, zonja. Kemi tre javë që po i kërkojmë interpellancë. Gënjeu. Që kuptim ka? Ti fshish bojën bamjesit është... është një zorë. Dakor, nëse bëhet... E bëjë ministë, nga ne nuk e njëshim... E bëjë ministë, është bëjë ministë i jetës saj. I ka bëjë një si vitë me kulushme, ministë e financë. Unë mendoj që, në fakt,
ne i shikojmë me syrin ton gjërat dhe ndoshta nuk duhet kuptojmë dashurinë njerëzore që mund të kenë njerëzit për njëri tjetrin me të njëjtat siç shikojmë ne njëri tjetrin. Vjet që fema dhe ka pak debonesë kryeministën. Elemente të cilat nuk është e nevojshme ti konsiderojmë, unë ja kam thënë dhe në fjalë në parlament, që ki kujdes dhe mos bëj veprime të tilla siç ke bërë për buxhetin e çerdheve dhe të qendrave për persona me aftësi të kufizuar, se të lësh një person me aftësi të kufizuar për të mos i dhënë bukë ati, sepse që ka kryetari bashkisë i LSI-s, që do më thëmë në këtë? I që e ketë shmëndur, pa që e ketë kriminele. Në më shkullështar politik i vendosur. Po mi ma jo, me aftësit kufizuar mund tjetë antare Parti Socialistore dhe votu se Parti Socialiste, që ti i lë pa bukë. Se ka pradari atë zë kërmadhe. Nuk është ashtu. Ka pradari atë, nuk është se... Po mi pra, për të një njëri që se ka pradari këtë. Tani, të them dhe diçka tjetër që me qënë se e nisëm ke fabrika e bleris votave. Vëmë se ka një ndryshim atje në Vlorë, ku është aji. Listën e LSI se kryeson të dhe mblitë të vota është e Zahir Rokaj, dërsa listën e Edi Ramës vlenin vota Habilajt që i ka me përgjime nga antimafia italiane. Listën e LSI në Tiranë e kryeson të Klajda Gjosha, Kedi Mehmeta dhe Florida Kërpaci, dërsa në listën e Edi Ramës dilin përgjime dhe Habilajve dhe Samir Tahirit me 20 milion euro që do përdoreshin për blerin e votave në Tiranë. Kështu që kjo historia blerjes votës, mos t'ja marta një me Barja, me Avdylaj, e me gjithë, me Toto, e me qajan ato Mahmutajt e Beratit, e ku i kanë e ku si kanë, t'ja mbledhë dhe t'ja përplasë suratit. Tani, e para, e dyta, ky që përmënd vrasësit, ky zotria ishte që vrau 4 shqiptar, atje, dhe sot nuk më banë asë një loj përgjegjësie. Ky që mbushi Shqipërinë me drogë dhe që e të shmontoj dhe nëzori nga rrugë të Zotit. Si bajnë, se Zotin Prenci e bëri drejtor të emergjencave, kryetari gardës që u akuzua për vrasjen aty. Jo, si shta ishin, janë tip, jo, nuk është, janë dy gjërë, është janë personat të ndryshëm. Pra ndaj, ajo që... Si marve shfarë. Jo, po s'ka, mos është tjetër lidhje. Nuk është lidhje politike dhe asë lidhje njërzore. Është politike networku kriminalat të... Zdo da monoprizoj, Rozani, për e shefën shumë mëndi dhe kërëmarë. Shikoj, sepse nuk e di pëse po thuën tani këto gjera. Po i kam thënë, po së më keni marrë asë njerë i mua. Nuk më keni dhënë. Urdo? Nuk më kam dhënë shansë për të folu, unë i kam thënë këto gjitha ndej. Kudo? Tani, dy vjetë për para u futën në zgjedhje, me gjithë se PD-ja ishte në qadër, apo jo. U bashkuat me PS-n. Po unë, nuk e të temë që në 2016 janartë të 2016 është konventa e LSI-s Tiranës dhe ke një fjalë timen në atë konvent, ku i them piktura me shumë gjyra nuk mund tjetë Shqipëria si ti doj që e fjedi Ramës, ku Luan Rama përmënd kanabizimin, ku Juli Manjani që ishte Ministrë Drejtësie kërkon hyrje në e ushtris për të shkanabizuar Shqipërin, dhe për të pun u shkatua nga Edi Rama. Po flisja për një falë zgjedhje të cilat i dhanë timonin Edi Ramës. Po të shikoni, deklaratat e LSI-s për zgjedhje dhe 2017-ës janë deklaratat më të të mërshme. Dhe unë ditën kur kam marrë mandatin sekretare partije, kam bërë ftesën për gjitha partijet e opozitës që të organizohet dhe të krijohet fronti kombëtar opozitar në mënyrë të tillë për të vazhduar dhe për të denoncuar shitbleriën e votës nga grupet kriminale. Dhe po të hapim raportin në OSBE Odirit, ke denoncime, mbi 300 denoncime në OSBE nga Lëvizja Socialiste për Integrim me video, me zë dhe me figurë, se si makinat shqiponja, a mani mund rasin në vorë të blerjes votës nga drejtori OSHE-s, a di një që është me precedim penal personi që e regjistroj drejtorin OSHE-s që jep të para për t'i bler votën, ndërsa a i që bleu votën, është vazhdo të zdrekar. Po flisja për kohën para shfarës e zgjedhjeve. Po flisja për para 25 qershorit. Po flisja për kohën. Po flisja për kohën. Unë nuk me përgjësi për para 25 qershorit, me gjitha të i kam marrë për sipër dhe kam kërku falje opinionit publik dhe të gjithë, po themi, shëgjërisë shqiptare për gabimet e LSI-s. Edhe pjanë minimale. Dhe sa fajnë me i toj gazin që mora të shtunën. Sepse, për hirës vërtetës, LSI-a është një parti që është re në teren, dhe ju do të shikoni vetë vështirësin, dhe shumë e vështirë të hysh në mentalitetin e njerëzë, për të kryuar hapsira treja, sepse njerëzit janë të vendosur, ata që janë militant partije, dhe pjesa gri është gjithmonë skeptike ndaj politikës, për shkak të mungesës, besimit, të shpresës, e shumë gjëra tjera. Por di të them një gjë.
LSI-ja në të dyja rastet, qoftë në marrëveshjen me Partinë Demokratike, i krijoi hapësirën dhe shansin shqiptarëve për liberalizimin e vizave, gjë që ishte domosdoshme, se tani në vërtet themi e kemi harruar këtë gjë, po ka qenë tmeshme rradha nëpër dyert e ambasadave për të marrë viza. Dhe që ne sot me gjendjen që jemi, me këtë qeveri kemi shansin të rikthehemi dhe njëherë në procesin e vizave. Dhe kalimi me Partinë Socialiste si një koalicion natyral, duke thënë ajo që thatë ju pak më përpara, si një forcë e majtë dhe diku LSI-ja që ka këto raportet e saj me të majtën e tjera tjera. Tani çfarë ndodh? Me largimin e LSI-së nga qeveria, ti e ke 9 vende të rëna qeverinë për korrupsion. Pra, nëse ishte 91-ta e renditur, tani ka vajt 199-ta e sa ta 8-9 vende, çfarë si ka. Pra, kjo LSI-ja nuk na paska qenë korrupsioni. Paska qenë korrupsioni vetë PS-ja. Se si kjo LSI, kur ishte me LSI-n ishte 91-ti, ndërsa kur iku LSI-ja ti... Kjo PS me LSI-n ishte 91-ti. 91-ta, ndërsa kjo PS, pa LSI-n, vajtë 100-ta, për një vit e gjysëm. Tani, të hypë në gjithë historikun se nuk jam dash të marrë me tjera tjera, sepse gjithmonë njerëzit thonë, është krijuar perceptimi që njerëzit kush është në pushtet, kush është drejtor, kush është i korruptuar etj. Dhe kjo vjen edhe si rezultat edhe i mungesës besimit ndaj institucioneve, sepse vetë politikës nuk i ka interesuar për të krijuar institucione të forta dhe të sigurta, dhe unë mendoj që protesta e shtunës duhet të krijojë një mësim të mirë për gjithë politikanë që mos guxojnë njerëj që erdhën në pushtet dhe gjithkush. Karigja nuk është E la shumë gjatë në pritje. E isa mi mbrëmba, falemderit që jemi me 360 gradë. Mbrëmba së të gjej, falemderit më ftesën. Ate, konfirmon atë që tha zërë kërë madhe për Koçiancin që është ikje, apo do mëndë që është thjesht administrata Mogherini. Qfar perceptimi ka në Bruxelles për protestën dhe mbi të gjitha për vendimin e Partisë Demokratike dhe të LSI-së për djegjen e mandatëve? Pra, opozitë radikale pa limit. Djegja e mandateve e ka kapur ekzekutivin e bashkimit Europian, pra Komisionin Europian të pa përgatitur. 7 orë u deshën që prej parashtrimit të pyetjes time për të marrë përgjigjen e Maje Koçiancit që ju tashmë e dini sepse është bërë publike. Ka një problem me këtë, sepse është një përgjigje e vjetër me thelbin dhe me terminologjin. Thelbin, 4 fjali janë të vjetra që janë përdorë vazhdimisht në rastet të tila, ka vetëm një fjali të re, dhe përdoret fjala bojkot, kur ndërkohë ne nuk jemi në një situatë të bojkotit më. Dhe për më tepër ka dhe një tjetër gabim që thua që thirrjet që kanë përdorë disa parti politike nuk bëhet më fjalë për thirrje, por për vendim të të gjithë grupeve të opozitës siç e kemi partive të opozitës siç e kemi dëgjuar sot. Pra, ma pjesto pak më, më do të thotë që nuk është saktë ajo që thot ajo. Jo, kush? Nuk është saktë dhe për më tepër ka një mungesë të theksuar. Po, ka një mungesë të theksuar, nuk ka asnjë lloj citimi fjalie për problemin. Po super lajm, do të thon, Eliza do të na dha një super lajm me përgjithësi nga Brukseli, ti e gazetare tani gjatë zakonisht të sprovuar. E kam ndjekur për vitesh, e kam ndjekur për vitesh Fajdoj që ma e bërë këtë surprizë të kënë gjithë gratë. E kemi shdo vit dhe shdo në shdo konferencë që bëhet për rridhur me integrimin Europian. Ndërko që fjalia që ka të bërë me djegjen e mandatave është e pasak. është e pasak dhe për më tepër ka një munges të madhe në këtë reagim, sepse mungon problematika e qytetarve e shqiptarë. Pse u ngritën qytetarët shqiptarë? Rënimi të drejtave sociale, ekonomike, skandalet me krimin organizuar, gjithë kjo problematikë nuk përshmërmëndër asë një fjalë. Pra, qarë kuptojnë nga kërë reagim? Kuptojnë që këtu qasja e komisionit është ajo e një makinerie burokratike që vazhdojnë të jetë në mbështetje të qeverive në Balkanin Perëndimor, për vëndet që kanë aspirat antarësimin, dhe jo në mbështetje të... Mendojnë që do ketë qëndrime radikale presion të rusim, po kuptojnë nga zërë kërëmanet sot, nuk ka këthim brapa dhe do vënë edhe ndaj presionëve. Ja dhe nuk jemi të sigur dhe i fund. Never say never. Ka sinjale që do vinë breshëri presioni mbi opozitën nga Brukseli? Po, sepse janë shtetet antarë ata që kanë një tjetër qëndrim. Dhe ato kanë qesin demokratike. Për kështë ato dojë të thoja. Do me thënë që
burokracia e Komisionit Evropian nuk merret me themelin e demokracisë, siç ka thënë Albert Camus, demokracia nuk është ligji i shumicës, po është mbrojtja e pakicës. Dhe thelbi i Komisionit Evropian nuk merret me thelbin e demokracisë, po merret me qeveritë. Dhe dua t'ju theksoj këtu me që keni edhe zonjën Kryemadhi në studio, në fakt Komisioni Evropian nuk ka nevojë të mbrojë as qeverinë shqiptare dhe as një qeveri tjetër. Komisioni Evropian jep ndihmë fonde qeverive dhe kanë këto qeveri kanë për detyrë të përgjigjen si i përdorin fondet për luftën kundër korrupsionit, luftën kundër krimit të organizuar, për problematikën në bujqësi, për biznesin e vogël të madh, si përdorin, pra janë të përgjegjshëm ndaj fondeve që jep Bashkimi Evropian dhe për reformat e integrimit. Ndërkohë këtu nuk kemi asnjë lloj qasje për vetë demokracinë. Domethënë, vetë në raportin e Komisionit Evropian thuhet që opozita, shoqëria civile, qytetarët kanë një rol thelbësor për reformat e integrimit. Pra çfarë bëhet me opozitën, me shoqërinë civile kur ato ngrihen? I flitet në fund e profesorit si që flet në zëzve, shkollin në shkollë, pavarësisht se në zëzit thonë, si mund ne të rrim në këtë shkollë, ku ka një mësues e mizor, ku s'ka asë një shkollë, ke ndo një pytje për zërë Kryemadhi? Po, kam një pytje për zërë Kryemadhi, sepse aty të vija, pra më le vetëm të zbërthej dhe reakimin e Knut Flenkenstein, këtu kemi një qasje tjetër, nuk është më burokracia europiane që do vetëm të mbushi ato fletat në mars, unë duhet të bëj një raport për Shqipërinë dhe ky duhet jetë pozitiv, dhe prandaj çdo gjë që më vjen dhe që prish këtë rregull, atëherë jo, unë do t'i dal kundër. Prandaj edhe qëndrimi i opozitës për të djegur mandatet nuk është në frymën e integrimit evropian. Por aty kemi të zgjedhurit e popullit që flasin. Pra kemi një deputet që kupton se ç'do të thotë demokraci. Dhe ai nuk e ka dënuar. Nuk e ka dënuar. Pra shohim qartë, në fillim ka thënë, jemi të njohur, leximi është po, ka 5 vjet që kjo situatë vazhdon, pra e dim që opozita ka bojkotuar, që ka folur për marrëdhënie të kushtëzuar në parlament, e dim që ka një problem të vërtetë opozita me këtë parlament. Dhe pastaj thotë, a pjesa e dytë e deklaratës, aha, po, atëre, opozita e ka në dorë dhe e ka detyrë të japi alternativën, qoftë brenda apo jashtë. Pra, ja le popullit, ja le opozitës. Isa e shumë interesante, të lutem kalo ke pyetja, më pëlqeve shumë në analizën tënde. Pyetja është kjo që pse ka dy shpejtësi të mesazheve, të marrjes së mesazheve nga Komisioni Evropian veçanti, lidhur me qeverinë dhe me opozitën. Pse qeveria arrin gjithmonë shumë shpejt dhe ajo pothuajse dikton edhe mesazhet e Komisionit Evropian dhe opozita është e pabesueshme. Opozita konsideron se është egzageruar. Është shumë e thjeshtë. Është kapja. Konflikti interesit. E drejtë për drejtë, mund të jetë rënd, për ta thënë, por e gjitha kjo të shkon në këtë. Mungesa ose largimi i ish ambasadore së BE-s, e cila nuk vinte nga një sistem diplomacie, të një sistemi diplomatik, vinte si një ish organizatore e mitingjeve të Partisë Socialiste në 2013, ku ka qenë koalicion me ne, e cila ka hyrë jashtë sistemit të infrastrukturës së Bashkimit Evropian, të Komisionit Bashkimit Evropian, pra nuk ka arë si një personel diplomatik, pra staf diplomatik, po ka arë si një personel politikan, në status politikani për të bërë një reform, për ta kapur dhe për të marrë disa projekte financiare të cilat kanë shumë dhe vlera shumë të mëdha. Sot kemi një ambasador tjetër, që edhe ky është në provë për hir të vërtetës, i cili vjen nga një lloj, po themi, zinxhiri diplomatik, sistemi antimafia, ka punuar me zotin Basha në kohën e liberalizimit vizave dhe me ministrinë e jashtme, me qeverinë shqiptare, me institucionet shqiptare, pra nuk vjen si rezultat i një personazhi politik, por vjen si rezultati një instrumenti burokratik si që është Bashkimi Evropian. Tani, pse opozita nuk shkon aq shpejt në Bruxelles? E para ne kemi patur takim me ambasador, kemi patur dhe takim me drejtorin, me Danielson, të cilin e kemi sqaruar dhe ai është shokuar nga mungesa informacionit që vinte nga delegacioni Evropian, i cili nuk e dinte që në Shqipëria ishte pa gjukat kushtetuse, i cili nuk ishte informuar që prokuroria përgjishme në përmjet e Uralusit është zjedhur me 69 vota dhe jo me 84 vota. Nuk e dinte që OMN-ja 6-7 nga kandidaturat e KLP-s dhe 6-7 kandidaturat e KLG-s i ka rëzuar dhe parlamenti shqiptari ka zjedhur.
Pra, dhe është ngritur kanë përshtypjes, nuk e di si kanë ato termat e tyre, një komision hetimor për gjithë veprimtarinë që ka ndodhur me reformën e drejtësisë. Dhe çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që ti sot ke një sistem drejtësie të kapur, ke një opozitë të vendosur në cep nga një ish ambasadore që shikonte parimore ndeshje me deputetët e Partisë Socialiste në stadium dhe kishte vetëm hallin e imazhit Edi Ramës, dhe nuk ke asnjë gjë tjetër. Ke një kapje të gjithë sistemit të ambasadorëve që ishin pjesë e Bashkimit Evropian, sepse unë kam kaluar vetë procesin me të. Një ambasador e cila ju imponohet ambasadorëve të tjerë, kush është kjo? Cili është targeti i kësaj? Pastaj kush është kjo zonjë që vjen dhe më tregon mua se çfarë duhet bëj unë? Po a e dini ju sa herë ka ndryhyr ajo për tendera për firma kroate në Shqipëri? Dhe për mua, nëse do ketë sistem drejtësie të vërtetë në Shqipëri, e para duhet të jetojnë këta lloj njerëzish si puna kësaj zonje, që jo vetëm ndryhyn në punët e brendshme, por ndikojnë me vepra korruptive për të ndikuar në vendime shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me jetën, me mirëqenien dhe vazhdimsinë e popullit shqiptar. Sepse po të shikojmë në të gjitha vendimet e kësaj zonje, të cilat nuk janë absolutisht vendime diplomatike, janë vendime korruptive. A e dini ju çfarë ka bërë Euralusi me çështjen e ligjit për noterin? Dhe çfarë ka bërë Euralusi pastaj me ligjin për kadastrat, që është flagrante që vidhet prona dhe plas një luftë e tretë botërore, nëse janë vrarë mbi 4000 veta për pronën, tani do të vriten edhe 400.000 të tjerë, sepse Edi Rama do të marrë të drejtën nga atributet e gjykatës që thotë, kjo prona është e Monikës ose është e Erisës. Po kush është ky? Ky edhe gjyqtar, edhe kryeministër, edhe kryetar parlamenti, edhe kryetar partie, edhe deputet, edhe gazetar, edhe intelektual, edhe artist, edhe futbolist, edhe basketbolist. Po ç'është ky më? Okej. Okay. Dhe Euralusi nuk reagon. Nuk reagon Euralusi për ligjin për dividendin. Se si vidhen paratë shqiptarëve? Fare, absolutisht. E sa qëndron në lidhje. Kjo është, ky është problemi që opozita është pak jo. Po se ke mundësi. Derisa më parë që ta mbarojë domosdën përgjigjen. Pse opozita është larg Brukselit, sepse Brukseli ka hyrë në makinerin e burokratisë, i cili për hirë të vërtetës nuk i bëhet vonë fare për Shqipërinë sot, se ka hallin se çfarë do ndodhi me Brukseli në maj me zgjedhjet për eurodeputetët, për parlamentin Europian, pra cilat do t'jenë raportet dhe forcat, ku do t'jenë socialdemokratët, ku do t'jenë nacionalistët, ku do t'jenë popullorët e tjerë kështu me radhë. Dhe normalisht, kapim që të kapim, të marim që të marim, marim në i koncension, të marim në i pus nafte, të marim në një bank offshore në Shqipëri të hapim edhe, jemi në regu pasaj, u hapës, u hapër negociatat në qeshor, tre qereku, 80% atyre eurodeputetve nuk dojen fare, është vërtet apo jo? A do kandidojnë, apo do kandidojnë? Ne nuk e dim cila do t'jenë raportet e grupeve parlamentare në Parlamentin Europian. Shumë prej tyre nuk do jenë, po doja të dija vetëm këtë që në fakt presidenca bulgare e Bashkimit Evropian ka ndryshuar krejt qasjen, ka treguar një mosbesim ndaj Komisionit Evropian dhe ka thënë ne do bëjmë misionet tona të çdo shteti anëtar për të parë se si kryen reformat në Shqipëri dhe në vendet tjera të Ballkanit. Zonja Kryemadhi, a i keni informuar ju shtetet anëtare, janë ato që do marrin vendimin? Tani që t'jemi të sinqertë, ne për fatin ton të madh, mund të them edhe për fatin tim, një nga bashkëpunëtoret e mia më të ngushta në këtë proces, edhe pse jam shumë skeptike, është zonja Klajda Gjosha, e cila ka qenë ministre e integrimit për 4 vjet. Dhe gjatë periudhës që ajo ka drejtuar atë ministri, për hir të vërtetës ka arritur edhe duke pasur një tërheqje, pra një sabotim nga kabineti i zotit Rama për ecjen e procesit, për marrjen e statusit kandidat dhe për fillimin e negociatave. Kjo është një nga avantazhet më të mëdha që kemi ne si opozitë sot, sepse kemi një qasje komplet të vërtet të hapur, njohim procesin dhe njohim se si funksionojnë. Dhe kjo është e vërtet, sepse të gjitha vendet antare të BE-s do të cilin delegacionet e tyre parlamentare në mënyrë të tillë për të pasur komunikim. E vizitat e fundit që kanë pasur nga ministrit e jashme, kanë pasur takime dhe me Lëvizjen Socialiste për Integrim, kanë pasur takime dhe me Partinë Demokratike në veçanti. Pavarësisht se ne si parti e kemi pasur edhe në marrëveshjen që kemi rënë dakord me Partinë Demokratike, çështja e negociatave dhe procesi agent, një agent qartë për hapjen e negociatave nga opozita, ka qenë mirë kuptuar dhe nga Partia Demokratike dhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Kështu që ky është një nga avantazhet më të mëdha. Tani kanë ndryshuar raportet, ka qenë një komision, një delegacion evropian i izoluar, i cili për hir të vërtetës
nuk guxoje dot ishaje Edi Ramës se dukeshe sikur ju kishe shar fëmin ose dukeshe sikur ju kishe shar nënën ose babain. Tashmë kemi një delegacion europian që ka filluar të hapet për hir të vërtetës, nuk e dim se sa realist do të jetë. Kjo është në shikueshmëri dhe në vazhdueshmëri, por marrëdhëniet tona bilaterale me vendet anëtare kanë filluar duke pasur edhe një proces, sepse mos harojmë që edhe skepticizmi nga të dyja palët është shumë e madhe, qoftë nga opozita, duke pas parasysh Partinë Demokratike, e cila në zgjedhjet e 25 qershorit u vendos në cep nga Komisioni Europian, nga Romana Vllautin dhe Donald Lu, të cilët e detyruan Zotin Basha që tuleshte dhe të negocionte një marrëveshje që për hir të vërtetës, edhe sot e kësaj dite janë pasoja që vuan jo vetëm Zoti Basha, Partia Demokratike, por gjithë politika shqiptare. Ato si kohët e qeshorit se ishe me i dorë baklava, me i dorë evani, ishte... Nuk e qepë, ajo sjellje ishte. Një fushat, besë që ka përcyrë krizën me Partia Demokratike. Sepse manipulimi, dezinformimi, që i vinte, qoftë LSI-s, qoftë Partisë Demokratike, të cilët kishin vetëm një burim energjie, që ishte qeveria e Zotit Rama në përmjet Vali Bishgës dhe entourajit të tyre, se në vërtet flasim. Po a e dini ju që çdo diplomat i çdo ambasade ka embargo një punonjës të kryeministris? Kryeministri në 27 vjetë nuk ka pas më shumë se 127 punonjës. Sot ka 1200 punonjës, ku se cili nga ata ka embargo një diplomat. Zonja Kryemadhi, e zëmë se kryeministri aktual marrim një hipotezë, Edi Rama tërhiqet dhe thotë, okej, propozoni ju, kush është kryeministri, kë propozoni ju? Absolutisht, do jetë majt apo i djatë? Tu nuk është çështje rotacioni politik. Jo, në qoftë se për të kaluar vendin, për të kaluar vendin në një qeveri teknike dhe pastaj në zgjedhje, kë propozoni? Ne duhet ndryshëm sjellje që të gjithë. Besoj se dhe Rozhani do bëri dakord këtu me mua. Duhet ndryshëm sjellje. Vota duhet të numrohet dhe të lexohet ashtu siç e votojnë qytetarët. Mos doshta populli shqiptar është lodhur nga gjithë ato akte dhune dhe duhet të kalojë në një është lodhur sepse ti gjithmonë çka ka stabilitet. Në 27 vjet, në 27 vjet, më parë për liberalizimin e vizave. Në 27 vjet ka ndodhur grabitje e sistemit demokratisë, jo vetëm financiar. Për liberalizimin e vizave dhe një merit madhe që partia juaj së bashku ka kontribuar për këtë. Mos doshta është koha që një të ketë tone më liberale, mos doshta një forcë tjetër që mund të vi liberale, mund të bëj bashk një koalicion të partive politike në Shqipëri dhe ka nevoj për tone të tila. Po pse ata 100.000 shqiptarë që ishin në Shesh Laert u ngritën për të sjell, për të heqë 5 ministra, për të vënë 5 ministra? Jo, mor jo. Njërë dhe atje do në shesë e energjin elektrike e do të lirë, e do rogën të lartë, sepse nuk i del paraja për të paguar dritat, ujit, a e dini u sa taksa paguajmë. Po ba, kush kryeministri mund të hape këtë qara të në ekonomike? Të iki Rama, dhe Rama vendos dhe thot dakor. Mojë më një tha, ne paguajmë, kishe një biznes. Si që zgjidhi me studentët dhe u tha, e janë i të flasim. Ambienti për kokoret e votorave. Dhe konviktet po i rogullon, sot mirë, i kjo unë, për kush? Olajt, e di që paguajnë shqiptarët, ma. Ka një biznes. Da jo paguante 15% të kokoret taks për ambienti. Zonja Kryemadhi. E ndot ambienti kokoret e motorit? Kush? Ma thoni mua, ndot ambienti kokoret e motorit? Pyetja është kjo. Ajo paguante 15% të kokoret, se paguante taks. Largohet. Pyetja është kjo, kush? Kjo është pyetja, kush? Si, kush dhe të kryeministër? Po. Pse më ne do të avendosim, do avendosim shqiptarët. Ti sot, jo, jo, që po të kërkojmë, pse po të kërkojmë qeveri transitore, lërë? Shumë, në këtë qeveri transitore, kush vjen në kryet të kësaj qeveri transitore? Do da, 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 ka bërë takime të gjithë ambasadorëve të Bashkimit Evropian, ku ka pasur pjesëmarrje të plotë. Dhe u kam sqaruar që do të thotë qeveri transitore ose kalimtare, sepse një pjesë e tyre në takime bilaterale thoni qeveri teknike. Qeveria transitore... Leta quajmë dhe një konsensus si kombëtar politik. Jo, jo, jo. Qeveria transitore me qeverin teknike janë komplet të ndryshme. Qëfar mandati duhet kjo qeveria transitore? Garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndryshme. Kaqë. Atëre, kush është figura që e garanton këtë në Shqipëri? Ka gjenë këtë duan socialistët. Ka në Partinë Socialiste figura me integritet... Dhe ju socialistë jenë? Jo, jo, ka në Partinë Socialiste figura me integritet sa të duash. Nuk ju mungojnë Partinë Socialiste. Nuk ju mungojnë. Në këtë që shumë është dakord, është dakord të dhe... Ka sa të duash, ku duan që të për emra se... Po ju përmënde emrat, ju presin kokën këtyre. Kështu që ka figura socialistët sa të duash me integritet të pranuar, që kanë vetëm një kusht, mos jenë të lidhur me krimin. Kjo është i vetëmi kusht.
ka socialist të pa lidhur me krimin sa të duash. Nga mëngjesi deri në darkë mund të marrësh me qindra e me. Janë 400.000 vota, 500.000 vota kanë socialistët, në ata 500.000 votues që kanë ato që kanë votuar për Partinë Socialiste, kanë ata edhe kryeministra e ministra sa të duash. Tani ku vjen kjo? Kjo qeveri garanton zgjedhjet. Ço do të thotë garantoj zgjedhjet? Unë vërtet e kam komisionerin. Por unë nuk mund të guxoj dot që votën e Rozhanit ta numëroj për votën time. Unë vërtet jam parti më e madhe se Rozhani, por kjo nuk mund të më bëjë mua më të rëndësishme se Rozhani. Se kjo është një nga kushtet që e ke në aktin e marrëveshjes. Ju propozojnë ndryshimin e kodit zgjedhor. Ndryshimi i kodit zgjedhor nuk mund të vinë nën presionin e një grupi të caktuar kriminal. Ndryshimet e kodit zgjedhor vijnë në momentin që ti ke një barazi. Dhe kjo qeveri kalimtare apo tranzitore është ajo që garanton zgjedhjet lira të ndeshme. Sepse në kjo qeveri që garanton mos blerjen e votës, është kjo qeveri që garanton mos intimidimin e votës, është kjo qeveri që garanton një, që ka një agent shumë të qartë, që na kuptojnë edhe, jo për bërtendera, që na kuptojnë edhe dëgjuesit, jo për koncesionet, është kjo qeveri që të qëndre zjedhjeve. Më falë, atë një hapësirë të dytë publicitare, por mos u shkëpusin, sepse tani do kalojmë tek skenarët. Pra normalisht e filloi lajmi me pyetjet e veta, çfarë do ndodhi mbas dikës së mandateve, dhe në qoftë se Rama pranon pranon të ullet të bisedoj. A mund të ketë një tavolin të opozitës me kryeministri Rama, pavarësisht se dhe tani bëndë sikur nuk do, por pa opozitën a e di që nuk ka dot një legitimitet normal dhe duhet të kërkoj normalitet. Pra, a do të gasë me opozitat të ullet në tavolin të diskutonte edhe me Ramën, për largimin e Ramës, ose për qeverinë kalimtare, kjo është pikpyetja. Publicitet dhe kthehemi. Kryeministri Edi Rama ka reaguar për herë të parë pas vendimit të papritur të kreut të opozitës Lulzim Basha për djegjen e mandateve. Në një intervistë për median italiane Corriere della Sera, kreu i qeverisë thotë se nuk ka ndërmend të jap dorëheqjen dhe as ta çojë vendin drejt zgjedhjeve të parakoshme. Manifestimi i së shtunës dhe sulmi i qëllimshëm ndaj ndërtesës së qeverisë bën xhiron e botës. Çfarë po ndodh në Shqipëri? Nuk po ndodh asgjë, përveç se një krizë e thellë e opozitës që nuk është në gjendje të sfidojë politikisht qeverinë. Kjo pakicë është më e dobët se ajo e zgjedhjeve të vitit 2017. Nëse do të shkonim të votonim sot, ajo do të merrte më pak vota. Opozita kërkon dorëheqjen tuaj. Ju çfarë keni ndërmend të bëni? Asgjë mendoj. Un kam një mandat të qartë nga populli. Kemi një shumicë të qartë në parlament dhe në fund un kam një detyrim ndaj bashkombasëve të mi. Nuk jam i detyruar të ndjek kërkesat e pakicës parlamentare. Detyrimi i vetëm është kontrata me popullin shqiptar që na votoi për të qeverisur. Në këtë përsëri në 360 gradë me zonën kryeminist e madhe dhe me kolegët e mi që më ndihmojnë për të zbërthyer këtë situatë që tashmë nuk ka lidhje vetëm me zonën kryeminist e madhe dhe jo vetëm me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por me këtë opozitën dhe me atë çka do jetë nesërmja e shqiptarëve. Dëgjuat qëndrimin më të fundit të kryeministit Rama për një gazetë shumë të rëndësishme, gazeta më e madhe italiane, Corriere della Sera, ku thotë që nuk jam unë në krizë është opozita dhe un kam një kontratë me popullin shqiptar, të cilin kontratë ka marrë votat e mia në mënyrë legjitime, do ta çoj deri në fund. Zë Kremale. Unë ja ku jam përballysh. Me zë, me figurë, live. Dali dhe ai me zë me figurë, jo me tekste që ja shkruan në ndryfuga. Po me do dalë. Ai pa skandali ka bërë Kosovë. Herta bon do dalë. Jo, ai ke parë çfarë skandali ka bërë Kosovë dje. Po. Normal është ajo? Mos është kështu, mos është një deviacion mediatik apo është? Më duket deviacion mediatik, sepse komentet e njerëzve që shkruanin live gjatë një procesi të tillë, mungesë edukate, mungesë kulture, se tash deviacion. Atletë nuk ishte. Atletë nuk ishte. Jo, si atletë, po ishte më keq se me atletë. As me qëllota nuk ishte. Ishte më keq se me atletë. Ka shkuar atakuar me ekipin me atletë, ka shkuar edhe këtë Trumpin me qëllota, nuk ka problem. Ata sa pranuan asnjë që të bëri jashtë për atë punë atletë, pranuan as fotografi dilin po. E para një herë ajo çfarë dhati ju pak aty më përpara. Për mua, intervista e Zoe Trump. Është një intervistë që për mua sot asgjë. Jo, për mua. Ka vetëm një, po, për mua e di çfarë më detaj konfirmon çndrimin e tij. Jo, mua më pëlqen, mua më pëlqen fjalia që i thotë, nuk jap dorëheqje. Nuk jap dorëheqje. Të gjithë njerëzit që thonë nuk japin dorëheqje, mbas dy ditësh japin dorëheqje, jo herë ta bën. Mbas dy ditësh japin dorëheqje. Supozojmë se jep dorëheqje.
Jo, falë, supozojmë se thotë, jo, mirë ndërë që nuk e japë, por unë jam gati të ulem me opozitën të dekocioj çfarë duan ata. Pra, të njëjtën skem që aplikojmë me studentët, fa duhet dialog. Jo, opozita do pranoj dialog. E ka të qartë zoti. Multilateral. Ai e ka shumë të qartë kërkesën e opozitës. Ne një refleksion kombëtar, të gjitha palët ulen në tavolinë trumbullake zonë formale dhe diskutojmë. Supozojmë se të bëjë gjithë Shqipëria. Zoti Zhej u mund të. Po mirë, ju jeni pse mos ketë një negociat. Supozojmë dështon negociata, po ju nuk do ta pranonit një ofertë për një tavolinë, për një tryezë politike bashkëbisedimi. Të gjitha palme, sa i gjithë sësi, unë mendoj që sot nuk është kjo. Është betuar ke presidenti, le të reflektoj, zoti Rama le të reflektoj, për qëndrimet opozitës, opozita shumë e qartë në vendimin e saj, dhe do tjetë shumë e kthjellët në hapat që do të hedhi hapas hapi. Kthjellësi do thotë vetëm protest, keni nëjmoj një protest ditë nejte. Do flasim, ka ko, keni më upo, dërit e në kemi dhe tre ditë tjera, kemi nesër, pas nesër, dhe dy ditë tjera. Më prodohet politikisht një shka tjetër për politikës pandatër? Kone vetë, do të njeni me kone duhet. Do të njeni, oke, bëri. Zonë Kremadhi, i kërkoni largimin kryeministrit Rama me kushtet tuaja një njeriu i cili ka fituar votat e shqiptarve, aq mandate sa ka fituar. Si mund të ja kërkoni këtë zotit Rama? Përse nuk kryeni njerëz zgjedhjet për bashkit dhe pastaj të diskutoni për zgjedhjet parlamentare? E para një herë, për mua, unë mendoj që... Ka fituar mandat legjitim, zotit Rama? Jo, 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 kemi një, nuk kemi një denoncim nga partitë opozitës për mandatet e Edi Ramës, mazhorancës. Kemi një denoncim nga Zëri Amerikës. Zëri Amerikës është institucioni mediatik Zëri së vërtetës, si që thonë, i Departamentit Shtetit. Dhe kryetari bordit të Zërit Amerikës nuk është asë Arben Gjigjo, asë Elis Bibere. Kryetari bordit të Zërit Amerikës është sekretari shtetit. Pra do të thotë që nuk është thjesht çështje gazetarie, është çështje politike. Dhe kemi prej disa kohësh që dëgjojmë denoncimin e shitblerjes së votës në disa qarqe. Pra ku do të thotë? Kemi Vlorën, kemi Lezhën, kemi Shkodrën, kemi Durrësin, kemi dhe Dibërën. Pra janë 5 qarqe me përgjime zyrtare, pra nuk është se janë përgjime amatore, apo individuale që mund të bëjmë ne të dyja me njëra tjetërën, apo përgjime tani. Shërbime inteligente. Janë shërbime zyrtare, jo shërbime inteligente. Pa, me vendim gjykate. Pra, gjykata ka marrë vendimin që strukturat e specializuara do të përgjojnë individet të caktuar dhe këto quhen prova. Nuk quhen indicio. Janë prova, prova ligjore. Mos them që ka vakuma të tjera, që ka implikime të kryeministrit në shumë veprime të tjera që janë për të parë në të ardhmen. Tani, kjo dosja 339. Kush janë politikanët shqiptarë që ju shheqin viza diplomatike? Falë, të mbaroj një qështë. Jo, me që përmendët Amerikën dhe Zërin e Amerikës. Jo, Zëri Amerikës po me kemi dëgjuar teza, po pikërisht. Kemi dëgjuar teza. Dhe për çështjen e vizave ka një deklaratë shumë të qartë nga edhe nga Departamenti i Shtetit, mund t'ia sqaroni edhe nga ambasadat. Dëgjuesve shqiptar. Ta mbaroj se janë dy gjëra të ndryshme me çështja vizës me çështjen e votave. Pra çfarë do të thotë? Do të thotë që të paktën në 5 qarqe ti ke manipulimin dhe zhvendosjen e 5 mandateve. Kështu që automatikisht ti ke rënë si shumicë. Pa llogaritur se sa impakt tjetër mund të ketë përfshirja e administratës publike. Besoj se keni parë ato, po prapë përgjime, zyrtare, legjitime, të dala deklarata e Zërit Amerikës, se si bëhen emrimet në institucione. Kjo është era parë që ka akuza për shitblerje vota. Akuza ju më historisë të tranzicionit. Kam edhe unë, kam edhe unë denoncime politike. Shitblerje vota është me një thesmë. Beti, po ta them unë, po ta them shumë konflikt, interesi për votën, ka dhe ka për të pasur. Ka dhe në Amerikë, ka dhe në Europë, ka kudo. Për kur bandat e krimit organizuar nuk janë përfshirë në shitblerjen e votës. Se po ta them dhe një, kemi ne, jam vetëm Tauland Balla, në zgjedhjet 2017 ka bërë 300 denoncime në polici. Për njerëzit e LSI-s. E shikon të Beti Njumën, që ishte militante e LSI-s, dhe denoncon të në polici. Policia shkon të endalon të. Në që se Beti Njuma kishte 10.000 lek në gjep, 10.000 lek, merështë të qoshtë në prokurori për ndjekje penale për shitblerje vote. Në 10.000 lek të vjetra, nuk po flasë 10.000 lek të reja. Se s'ken Elbasan e në librasht me 10.000 lek të reja.
ka quar natën e zgjedhjeve në komisariat në Librasht 25 pleq. Më i riu ishte 72 vjeç. Vetëm e vetëm për të intimiduar niprit, fëmijët e tyre, të cilët punonin në përrethet e tjera. Tani ç'do të themi në këtë gjë? Ka pasur shitblerje vota? Po, ka pasur. Së do gënjeja që së do thëja që nuk ka pasur. Ka pasur intimidim të votës? Po, ka pasur, sepse ka qenë administrata publike, që historikisht administrata publike voton për atë që vjen pushtet, ose për atë që e mban pushtetin. Ka pasur përfshirje të bizneseve me konflikt interesi? Të ullë gjobën këtu, të ullë tatimin këtu, të japë të tenderin këtu, po punojësit e tu do dalin të punë. Ka pasur? Po, ka pasur. Por përfshirje të bandave kriminale, të njerëzve që janë kërkim, që janë përfshirë trafikun e drogës, që më pas parat e tyre të drogës futen në ndërtim, që më pas parat e tyre të drogës futen në koncensione. Të gjitha këto nuk kanë ndodhur kur në 27 vjet. Ti kthemi edhe njëherë protestës, ishte një protestë që u paralajmërua me një skenar ku nuk do të kishte fjalime. Por, ajo që pam nga të paktën ne gazetarët nga ekrani, ishte që u shndrrua në një konferencë shtypi her pas here nga Zoti Berisha, i cili duket sikur mori leadershipin e asaj proteste. Zoti Berisha shkonte nga njëra anë e bulevardit, turma e ndiqte nga pas. Zoti Berisha shkonte nga ana tjetër, duket sikur ju lanë hije ju liderët e tjerë. Mendoj që ai është për t'u adhuruar për mori protagonizmin e protestës. Ai është për t'u adhuruar për energjinë që ka, me thënë të drejtën. Ka një energji të jashtëzakonshme dhe është kjo është me llojin e njeriu me karakterin e tjera tjera. Por sigurisht që doktori prodhon më shumë lajm se ç'u mund të prodhojmë ne të tjerët, sepse ne kishim një marrëveshje, të cilët do të ishim shumë të rezervuar në deklaratat tona politike. Si kryetar partie, po. Si kryetar partish, dhe doktori është komplet zgjedhje tjetër e atij ambienti. Dhe mos harojmë, nuk mund të thush që nuk e suportonin. Kishte njerëz që ndjenin adhurim, kanë si që mund të thuash pëse s'kan lësi njërës që se du një lirmetën, sa dush më? Sa të duash ka? Po të shi, zdo thushti që, dhe normalisht, unë vi këtu dhe unë pysni mua për i lirmetën. Pra, është kjo që dhe ti nuk e më hëndot të... Për bashkëshor, ti nuk pysim, jo për përshim. Po mi pra, e njëta gjë është pra, po temi, si ish kryetar, nuk po temi si bashkëshor, si bashkëshor, së mbajmë, normal të të vese, s'kemi atë në bashkëshor, sa të sinqert, sa të sinqert jeni me partinë demokratike. Duke parë kë e madhe në asë ti pysim. Po jo, e di pse... Kisi gjë dhe karikim, t'lude, ku e ke? Kur ishte kam qenë në emisionin Provokacia të Muçit, Muçi ishte përgatitur për të bërë pyetje shumë agresive, kur filluam në një... A mi tha, po ti tha, pse e aq agresive, kur delta në televizion, tha, ndërsa këtu, tha, ke emisioni im, tha, nuk më dhe shansin për të... Tash Muçi, sepse asnjëherë njerëzit nuk janë ajo që perceptohet në televizion dhe në media. Njerëzit janë shumë më ndryshe dhe marrin... Po ju bëj një pyetje pak agresive. Po. Ju keni një pavajsues në KGZ. Siç ka PS-ja, PD-ja. Ju mendoni se me këto komisione politike do arrijen zgjedhje të lira dhe të barabartë në Shqipëri? Sigurisht që do t'jenë të cunguara. Po pse nuk e lësoni? Jo, ja ta them unë, sepse nuk do PS-ja. Do jenë të cunguara, sepse PS-ja do t'a kushtozoj që ta manaxhoj vetë prapë procesin. Problemi që ndronë, që ne na duhet, a jemi të gatshëm ne për të pasur një administrat të pavaru nga administrata e shërbimit civil komisioner? Pra, për të pasur Gjella Gacin komisioner, për të pasur Vali Bishgën komisioner, për të pasur, që të themun ty, to kushurin të Elisa Spiropalit edhe të burin Elisa Spiropalit, vlajnë Elisa Spiropalit, që këta që meren me tenderat me gjërat, a jemi të gatshëm ne për të pasur ta komisioner që të numërojnë votat tona? Po pse nuk mund të zgjidhni një administrat, jo politike? Si, janë 5.000, e kemi diskutuar, janë 5.500 qëndra votimi. 5.500 qëndra 800-1200 janë, të duen 5500 qëndra votimi, herë 5 veta minimum, jo 5, 3 po e lëmë. Po mirë, ju duket... Sikur me 3 talëmë, sikur me 3, i bje 15.000 veta. 16.500. Ha? Po se në aty në... Ju duket e ndershme, ju duket e ndershme që... Po së është e ndershme? PS-ja, PD-ja, LSI-ja, të numëroj votat e gjitha partive... Nuk është e ndershme, jo, ka një mundur numërimi të votave, dhe shumë e thjeshtë mënyra numërimit.
sepse prandaj e zvarriti Partia Socialiste procesin e reformës zgjedhore. Ju e mbani më shumë mirë që në mandatin e parë qeverisës ne kemi kërkuar disa herë për të mbledh komisionin, do nuk u mblodh. Gjenin arsyetimin për çështjen e zotit Bashkim Fino që ishte i sëmur, që nuk u mblidhte komisioni dhe normal që bëheshim njerëzor, që në një farë mënyrë mund gjetëshe një zgjidhje siç u gjet sot. Apo jo, që iku Blet Çuçi dhe erdhi Blerina Gjulameti bashkëkryetare komisionit. Numrimi i votave mund bëhet shumë mirë nëpërmjet skanerave, ku ti ke 100 grupe numrimi, ku një skaner të numron 1500 fleta apo 2500 fleta. Mundësi, po... Jo, po si e nëve për skanerin për ta numruar? Për të nxjerrë rezultatin e parë? Si e fare vonë? I bie, po themi, 1000 skanera numrus. 1000 skanera numrus, për atë flet, po themi, të madhësisë tënde që ka, që ka me formatin A3, jo pati vullnet. Se dalim më vonë. Jo, do të thënë që protesta mos kanë të. Ne dalim ke vota emigrantëve tani. Ne do të ka komisionet. Ishin vetë ato flasin. Mos më sabotonte ballin. Ne po flasim për komisionet, nuk po flasim për emigrantët. Ne kemi protestë. Tani ku vim që ne nuk kemi nëpërmjet rrugëve elektronike. Ti nuk e bën dot. Ja ta marroj shpjegimin zoti Zhej. Nuk e bën dot votimin elektronik, sepse në të gjithë botën janë vetëm 4 kompani që e bëjnë votimin elektronik dhe a ka buxhet Komisioni Qendror i zgjedhur për ta bërë votimin elektronik, por numrimi është shumë më i lirë dhe shumë më i menaxhueshëm, sepse ti mund ta bësh votimin numrimin elektronik dhe më pas e verifikon gabimin e makinës nëpërmjet votimit manual. Por ama ti tensionon, po themi, konfliktin midis forcave politike në procesin zgjedhor. Pastaj procesi për reformën. Po ne, si të duam të bëjmë, ne ndaqë të bëjmë majoritar, ndaqë të bëjmë proporcional, ndaqë të bëjmë komisione apartijake, ndaqë të bëjmë komisione ligjore, ne më pas pasaj kërkon një bashkagjitur edhe me kodin penal për vjedhjen e votës, apo për dëmtimin. Ase. Pra vjen një, dhe kjo nuk bëhet për hirë zvërtetës me mirëkuptimin e dy partive. Kjo bëhet pakt kombëtar. Dhe më dhe ne akoma, bas 27 vjetëve, Maqedonia voton më lirë se ne dhe Kosova voton më lirë dhe më ndershëm se ne. Është kështu? Po pra sepse modeli ynë që e kontrolloni juve procesin zgjedhor. Ne ç'kontrollojmë? Ne ç'kontrollojmë asgjë. Jo, mos ka dhënë kontroll. Ne jemi AKQ. Ju e dini shumë mirë. Nga KQZ. Që ne jemi AKQ. Tek KZ. Të gjitha grupet. Rozani, ke shumë të drejtë me atë që thua për fondin e Kremalli. E di që është shqetësim profesorëve të partive jo parlamentare si qeni ju. Problemi është që kemi një jo, po ka jam dakord. Nuk është shqetësim vetëm për partinë. Jo, mund ta kem zë të mallë dhe ne. Ju keni rënë gjëra, ti bën gjëra tema. Ju keni rënë gjëra. Ka një emergjencë, ka një emergjencë kontare. Ne di shumë mirë se ç'është. Opozita djeg mandate, është kjo tema. Do të kur ishte puna që kërkon. Është kjo tema këtu. Nuk ka djegje, djegja mandateve, protestat e tjerë janë nul përpara depolitizimit të zgjedhjeve. Kjo është perceptimi jot. Atëherë ta pyesim zonjën Kremadi, a do të ligjen vërtet mandatet janë edhe 151? Jo, nuk është ashtu. Po janë edhe 151 mandate për të ritestuar. Ka njerëz që mund të kërkojnë ti rimarrin këto mandate. Mund të tani kush ushtar dhe lëpirësat e Tiranës mund gjeni sa të doni. Ka qenë unanim brenda LSI-s vendimi për djegjen e mandateve? Me përjashtim të zotit Lefter Koka që nuk ka ardhur në mbledhje, të gjithë të tjerët kanë qenë dakord. Zonja jo, kundër nuk na ka njoftuar gjë, që jam kundra, por nuk ka ardhur në mbledhje që është njoftuar, vetëm me përjashtim të atij. Të tjerë të gjithë kanë qenë unanimë. Zonja Kryemadhi, pas protestës, paçka se unë nuk pajtohem me ato akte dhune që do preferoja një protestë të heshtur, qoftë edhe duke qëndruar, ulur për para kryeministrisë dhe jo ato akte, por nejse, Tirana pas gjysëmore apo 25 minutash u rikthye bulevardi zëre se s'kishtë ndodhur asgjë dhe sigurisht gjithë punojnësit e bashkisë ishin aty të gatshëm për të risjell qytetin në formën që duhej. Dhe ju vetë jeni shprehur disa herë për zotin Erion Veliaj, kryetarin e bashkisë, ku është një njeri që punon e tjera, duke e veçuar atë nga kryetari Partisë Socialiste, Edi Rama, që është një prurje e tij, edhe si ministër, pastaj edhe si kryetar bashkie. Është vërtet, e keni bindje këtë për të sqaruar ata që na dëgjojnë, apo është thjesht një diversion brenda Partisë Socialiste? Unë kam sqaruar disa herë, pavarësisht se kjo edhe sjell, e them prapë, nuk mund të thuash që Erion Veliaj nuk ka punuar. Apo, së do gënjeja. Por, nuk mund të le pa përmëndur përfshirjen e ti në çështjen e teatrit, në çështjen e Unazës së Re, në lejen e ndërtimit për ta u lanë ballën Arben Ametan dhe Mont Bacon, në Unazën e Re, pra për të shkatruar 600 shtëpi, për të krijuar një leje ndërtimi jo legjitime. Nuk mund të le pa përmëndur dhe sa do lloj punë të mira që të bëj, të pastroj rrugë,
të lyej fasada, të shtroj stola, çfarë do që, përballë këtyre tre veprimeve kriminale, e dëmtojnë jashtëzakonisht shumë, jo vetëm imazhin e tij, por dhe qëndrimin tim personal, jo partiak, sepse po të flasësh me anëtar të partisë së LSI-s është komplet gjë tjetër, po qëndrimin tim personal në marrëdhënie me të. Dhe mund të them që një nga gabimet e tij kryesore, i cili mund të ishte një nga figurat më po themi me perspektivë brenda Partisë Socialiste. Po ndërkohë kemi dhe shumë arritje sepse punët që janë bërë janë vlerësuar, kanë marrë çmime ndërkombëtare. Ka çmime ndërkombëtare si puna sa e kërpudhës që Telmatisu që jo, jo, s'është kërpudha, është projekti pazari të ri që është Skënderbej. Tani po pazari nuk e ka bërë ai, në pazari i ri ka bërë fondi amerikan, ka bërë Granofi. Nuk e ka bërë ai. Është në bashkëpunim. Nuk janë paratë atij, paratë atij janë ku janë paratë e buxhetit. Problemi është mbas gjithë këtyre investimeve sa para janë humbur dhe ku kanë ikur dhe çfarë kanë ndodhur. Jo, bëj këtë pyetje zhej sepse më intereson kjo mos përçarja e grupit të majtë brenda socialistëve. Absolutisht. Prandaj pyet të sqaroj dhe publiku, e keni bindjen tuaj këtë shpeshherë jeni shprehur. Ne ti bëj një pyetje zonë shkoma, zonë shkoma. Atë unë do të insistoj dhe kam gjithë të kthehem tek agjenda e më tejshme. Ju thoni këtu do jemi, do të shikojmë të gjëra, do të bëjmë të gjëra. Ka disa skenare të cilat vijnë natyrshëm në mend. Skenari i parë, që lidhet me deklaratën qoftë nga Vlora, që atë ka qenë të nxehtë, qoftë në çikmën e të ftohtë, kore dhe lacera i Ramës, qoftë e rion braqë e Elisa Spiropali, që okay, i bën një honë. Pra do thotë, jam legjitim, ju jeni në krizë, nuk jam unë krizë, unë kam i kontratë me Shqiptarë. Qëfa do bëjë opozita? Rama, po të shumë. Po. Qëfa do bëjë? Pa i është 24 orë në 24 orë në krizë, më të turë, tani. Bëmi me dakord. A ke parë si është, a ke parë si bën ai? Nuk e jep njëri se jifni ju zë akoma. Po edhe si që jifni ju. Apo. Jo, kjo është dy ne njëjmë shumë mirë. Dakor, ne njëjmë shumë. Tani ne njëjmë shumë mirë dhe ne dimë shumë mirë një kryeministër, apo jo, që bën thth bullizon një deputet, apo jo. Po siç ka bullizuar atë që e bën ashtu publik. Ai ka bullizuar të gjitha gratë të opozitës. Tani rregulloi atë kuvendit edhe besoj që deputetët me rregullorit kuvendit me atë që kemi të ndaluar në të kryesh atë nuk do ke. Ka sa do të bëhet. Po ajo do bëhet për ne. Ka 78 vota zë për mallin. 78 vota. Po 178 mod le të ketë. Thë thë bën. Po le të atë çfarë do bëni? Çfarë do bëni? Po 178 le të ketë. Çfarë do bëni? Ai mbledh ajë as njëherë sa mblodhi opozita në shesh me 16 shkurt. Po i mblodhi pra janë 3000 aty në Vlorë, thjesht. Po më ai të mblodhi me ato buzaj, po hiq ata i mbledh njëri. Dakor, më dakor. Po dhe mund të mbledhë, nuk është puna aty tani. Le të mbledhë. Dakor, zokë më. Ne verdikti ynë, ne nga verdikti juaj është. Nëse ne do dilnim. Para mitingut. Po. Dhe do thonim që ne djegim mandatet e tjera pa pa. Do ishte e nxituar, po themi, politikisht me ndërkombëtarët e tjerë. Qartë. Po kur ti kishe në shesh një bulevard si të mbushur asnjëherë. Asnjë se ka vënë diskutim hera parë, që dhe majoranca nuk e konteston masivitetin e protestës. Zoti Zhej, protesta më e madhe në Shqipërinë më të rrudhur. Po. Në Shqipërinë më të rrudhur është protesta më e madhe. Dhe mandat dhe verdikt më të fortë se na kanë dhënë ata njerëz atje në shesh, çdo gjë tjetër për mua është humbje kohe, argjim energjie dhe mos racionalitet jo vetëm i opozitës, por i gjithëve ne për të ndryshuar të ardhmen e shqiptarëve. Okay, tani, unë mendoj që shqiptarëve nuk ju bëhet vonë fare se që mendon Monika, Luli, apo Edi Rama. Shqiptari thot, sa do ma ulësh taksën? Sa do ma rrisësh rrogën? A do më kryosh vënd pune? Po. Dhe a do ma këthe shfmin nga emigracioni? Ku do t'i gjeni burimet financiare për t'i siguruar një ekonomie çliruar nga kapja e krimit organizuar, kryon mundësinë e hapjeve të vendeve të reja të punës. Një ekonomie çliruar nga kapja e oligarkëve krijon konkurrencën dhe rrit më shumë lëvrimin dhe çarkullimin e parashikimit. Nuk ka shans ditë oligarkët sa të çojnë që mbyllet tani Ramës, kanë kë ania tjetër. Jo, jo, një ekonomi e çliruar, po prandaj ajo protestë i jep mësimin më të mirë edhe zotit Basha nesër kur të jetë kryeminist, për të kuptuar që nëse do të cilësh një lloj si ky të njëjtin fund do të kesh. Pra ju e keni vendosur që zoti Basha nesër do të jetë kryeminist. Partia më e madhe do marrë kryeminist. Po pse jo ju? Ka raste të tjera që
Ka se tjerë që parti që kërën majorancën, ato e majnë. Nuk është qështje e se. Mu të ishe një risi, kërë e pare një vëndi në zgjede të fria. Patët një rritje nga zgjede të kaluara. Nuk besoni se mund të keni një rritje tjetër. Nuk është kjo problemi, fare, asë nuk është. Problemi jo, po edhe ne pak di beson tani kryetaria e lëvizje socialiste për integrim. Se nuk besoni që mund dilni më BPD. Jemi shumë të qartë në jetën tonë politike, sepse nuk është çështje e emrit kryeministrit. Sot është çështje e krijimit të alternativës dhe zgjidhjes së problemit. Po pra, pak a shumë kjo është përgjigje e pyetjes kush. Ku jet zoti Zhei kryeministër? Kur tjetë Zoti Zhei kryeministër, kur tjetë Beti kryeministër, kur tjetë Rozhani kryeministër, kush do që tjetë, duhet ta kuptoj që kush tallet me njerëzit. Kush u grabit të ardhmen e fëmijëve tyre, do të ketë dhimbjen më të madhe. Sepse me thonë të drejtën, që t'jemi të sinqert, këta rilinda si dhimbje morale nuk ndjej, në? Asë kam problem fare për një madhe. Zonja Gudemadi, përmëndër pak morale dhe migracion. Dhimbje financiare dhe dhimbje fizike. Në dhimbje skenarin 2 dhe 3 që unë mendoj, por basa pësirë publicitare. Dhe të gjithë të tjerët ata që i kanë dhënë votën në 2013 në Tiranë për ta bërë kryeministër, e meritojmë të helmohemi akoma më shumë për këtë fatkeqësi të madhe që ju kemi bërë shqiptarëve. Mandati i deputetëve do të dihet bashkë me Tiranën. Po të shësh këtë mandat përpara gjithë kësaj fatkeqësie të madhe që ka Shqipëria. Ne kemi një kryeministër që helmon popullin e vet në masë. Rikthehemi përsëri në 360 gradë, praktikisht janë minuar të fundit, nuk donim të jep një qëmë fillim të pamjet, cilat i kemi me shumit, kemi dhe një reportaj në fund të emisionet, me dinamizmin asaj proteste, bile realizore jo një shela gjatë gjerime, vë dojnë dhe jo me gas lotësjedhës, po ndosha dhe më shala nuk është helmuar, pra unë do doja që mos ishe vërtet, a i denoncim që nga bëri Zoja Kryemadhi që por një gjë kuptova dhe unë, sepse kam qenë duke komentuar live, bashkë me Betin, në ditë në Ora News, u shikoja në një hapsirë aqë të ngushtë, sa ishte ajo sheshi i kryeministrisë, ajo sasia që madhe, bombardimi me gazë të cielës, në aqë pak metra katrorë dhe e mbyllur nga koridoret e erës, sa ishte me të vërtet një koeficient helmues jashtë zakonshëm. Qoftë edhe gazë të cielës dhe vetëm kaqë. E këtë deklaratën që ka bërë për Francë në Parlamenti Europian, që përdorimi i gazit lotësjellës dhe plumbave plastik, është ndaluar. Ju e dini që është kanë bërë i legverdët në Francë? Po, qartë. Flasëm atë që është. Po, nuk pas, nuk pa masje me gjithet fiktit, se mos ata gjithet ke afer dhe... Ja, do t'ju aqojë unë ju tani, ke ka e Zoti Vasili në Facebook-un e ti. Zonja Kryemadhi, po sikur protestuesit të mos i kishin ndaluar ata njerëzit që i thin gaz lotësjellës edhe... Jo, jo, edhe për Vasili. Edhe uj nga kryeministria, qëfar do të ndodhte? Do ju duke i normale që gjitha jo turnë protestuesish të mësyni zyrat e shtetit? Ne kemi dalë dhe kemi thonë. Jam pro protestës, por... Kemi thonë dhe ambasadorve tua, që ti bëjë thirje qeveris, i kemi bërë dhe thirje qeveris, mos fusi provokator në turnë. Ani... Ju mendoni që kishte provokator në atë tur? Absolutisht, po si tu qatë i gardi policis? Gjithmonë nuk presto. Po si tu qatë i gardi policis? Pa dhe ka kujdestare. Dhe dani, tu qatë gardi policis, dhe qa bëri gardi... Nuk kishte ndoj zori matë të qaje gardin vetëm e një rjesht policis? Po forcat rëneja i mund t'i vendos të ati me shkopa gome.
Po si mi ai polici i objektit të do mbaj turmën. Dhe ata një oftimin e kam bërë policia që presin mbi 50.000 protestus në shesh. Por edhe një oftimin tjetër, protesta do të ketë një element me precedent. Po më gjej një element me precedent penal aty në shesh. Ma nxjerri foton policia. Ishte 80 vjeçari nga Lezhë. Po pra, ai nik... Ata se dalon dhe të përçar, përçar ka që... Edhe do vi prapta, ditë në e në protest. Tani, qarë duat të them? Duat të them që protesta ishte një nga protestat më të bukra. Kishte gra, vajza dhe shumica ishin qytetarë Tirane. Që të dali Tirana në protest, se po themi tani të hymë në anën organizative, se Rozhani e di. A e dini ju që më shumë se 15 maksimumi, si kur të marrësh gjithë ato buzat e Shqipërisë, nuk i sjell dot në shesh? Në një për 2000 ca veta na i kishte marrë Tirana. Për 2500. Pjesoje po të vë maksimumin 50 veta për ato buz, sa i bie? 50 ato buza. 50 ato buza. Ha? Tani, ti bësh një llogari në të gjithë, çdo qytet, çdo më shumë se 2-3 ato buza nuk i ka. Protestën tjetër ku do ta zhvilloni? Pra, problemi që ndron që apo tek parlamenti. Vimbja më e madhe protestës për Edi Ramën dhe rilindjen nuk është se ata kishin dalë për krau Monikën dhe Lulin, Monën dhe Lulin. Vimbja më e madhe është që Edi Rama nuk është më njeriu trendi. Nuk është më njeriu që përkrah Tiranën. Përkundrazi, është njeriu që e urren më shumë nga të gjithë Tiranën. Po merrin qafë dhe Erion Velin, se janë unifikuar të dy me njëri tjetrin edhe ditën e njëjtë, që në fakt është një ditë pune, ora 10 para ditës, të gjithë njerëzit janë në punë. Është pak sa ka të papunë. Është pak e vështirë të mblidhen. Sa të papunë ka? Të mblidhen njerëz ditën e njëjtë. Sa të papunë ka në Shqipëri? Ka një skenar apo do të shohim sërish shumë ndaj kryeministrisë? Po ka kodë, se ka aktivitete të tjera nesër. Do të përsëriten pamjet e shtunës? Për çfarë? Me sulm ndaj kryeministrisë? Aty opozita nuk kishte ndonjë dhunë. Si ishte dhuna ajo për mua? Ajo s'është dhunë fare. Nuk thash dhunë, thash sulm ndaj kryeministrisë. A e mbani mund çka ka bërë me 21 janar ai? Me pistoleta, me armë. A pat ndonjë me pistol? A kupton ti kriminalia më e madhe ishte ajo ai 80 vjeçari nga Lezhë dhe ajo gruaja një pensioniste. Një punë me shtëpi. Zonë Kremal, më vjen një pyetje nga një jakush video që ja videoja që unë atrova. Po. Çfarë pak zënë? Ka zë ishte aty. Jo, ka kombë. Nuk ka zë. Tani, na e komentoni pak çfarë ka kjo video? Jo, tani kthehemi në punë. Shikoni se si vjellin. Gazi lociellës nuk nxjerr vjellje. Nuk jep. Gazi lociellës jep vetëm lot. Po ta kthesh nga fillimi. Po ta kthesh deri nga fillimi këtu. Po. Ja kthehemi, ja do të shikoni. Shikoni. Shikojnë si vjellë. Nuk të ndjerë gazi lociellës të vjellura. Ate, sa ka bënda kjo... është lëndë helmuse luftarake. Po më falë, tani kjo nuk shoqërohet me një ekspertizë, me një vizitë, me një kallëzim penal? Ka hapur penal. Avokati i popullit, po heton, ka kërkuar hapit të kësaj. Sigurisht që të gjithë të smurët që kanë shkuar në qësu të duhet të mereshin më njëherë analizat e gjakut, por që nuk figurojnë më, sepse laboratoret janë privatizuar, janë dhe me koncension, dhe nuk ka asnjë të dhënë për të gjithë kështruarit që kemi patur, ne ju kemi kërkuar përgjigjen e analizave, na kanë sjellë analiza sikur njerëzit janë si kokra e mollës. Edhe pse janë në gjendje të fikti, qartë. Dhe por nga informacionet e brendshme kanë parë paraliza të indeve apo të sistemit imunitar. Mbaj gjithkohës atë videon e pasë, kam një pyetje vjen nga një numër i panjohur nga Italia, por më duket interesante. Në qëfë se të gjenë mandatë dhe në basë të argimit të opozitës nga parlamenti, Rama vendosë të rriqet dhe hapë rrugën një qeveri e transicioni. A nuk kanë gështë në kushtetut për mandatimin e qeverisë së re, kër opozita mungon në votim në parlament? Shumë interesante, shumë inteligente kjo. Pra, Rama vendosë të rriqet dhe hapë rrugën një qeveri e transicioni. Pra, pranon. A nuk kanë gështë në kushtetut për mandatimin e qeverisë së re, kër opozita mungon me votim në parlament? Ose për votuar një ligj. Marrveshjen e 17 majit. Me çfarë bëre ti? Me çfarë votash e bëre? Po siç ndiej komandantin. Me çfarë votash e bëre? S'kishte parlament fare. Ishin shpërndar parlamenti. Me çfarë votash e bëre ti kryetarin e KQZ-s që e ndrove? Pa do bëhet një marrveshje. Po mirë, si do mandatohen zgjedhjet e parakoshme? Po ju keni hallin se si do mandatohet qeveria transitore që do të zgjedhë? Jo, pa zgjedhjet e parakoshme. Jemi pa gjykat kushtetuese. Zgjedhjet e parakoshme. Ose në ilirmend ata bësh ose mund të bie ndesh me kushtetutën. Zgjedhjet i dekreton presidenti, nuk i dekreton kushtetuta. Gjykata kushtetuese. I dekreton, po normalisht
Normalisht ka një ngjyrë kushtetues. Ka mënyra nga më të ndryshme. E kemi nuk, nuk jam autorizuar Seni ta Seni kapur në mënyrë të Nuk jam autorizuar ta ta deklaroj unë këtë gjë. Sigurisht që mekanizmi për të çuar në zgjedhjet parakoshme dhe mekanizmi për të bërë qeverinë tranzitore ekziston. Me gjithë mandatet e djegura ekziston. Okej. Okay. Atëherë jemi vërtet në minutat e fundit. Rozhana, një pyetje zonja Beti Njuma, një pyetje dhe Lart një pyetje dhe tani unë do të kthesha sërish kësa që u bë dhe çfarë do bëhet. Ky bojkoti që do bëni, domethënë ligjor në parlament, domethënë e kemi parë sepse keni munguar aq shumë sa shkua ditën e fundit për të mos djegur mandatet. Nuk është gjë e re. Është vërtet në mandatet na dishin me 21 shkurt. Nuk është vërtet. A do të mashtrimet që bënte Edi Rama? Okej, okay, në rregull. Po e lëmë mashtrimet e Edi Ramës. Tani ju çfarë do bëni? Tani do shkoni në zgjedhjet parakoshme? Ju do shkoni prapë në zgjedhjet parakoshme me këtë kod zgjedhor. Nuk shkoj më në parlament. Urdhë? Unë nuk shkoj më në parlament. Nuk kam më. Nuk kam unë më punë në parlament. E zëm se u shpall në zgjedhjet parakoshme. Unë nuk kam më punë me parlamentin. Shpall në zgjedhjet parakoshme, kjo është histori që do të vazhdojmë me vendim të përbashkët opozitar. Kur kemi të qartë që vendim tranzitore. Ju keni një mendim para prak. Që do shkoni, do shkoni në këto zgjedhje. Janë hapat njëra mbas tjetrës zotëror. Me kodin zgjedhor në fuqi. Me këtë qeveri, qeveri sistem transitore, qeveri transitore që garanton votën e shqiptarëve. Çfarë do bëjë qeveri transitore? E kam derë tashi Edi Rama me Partinë Socialiste. Kurse pyetja është kështu ndodhi, kështu ndodhi në 2017, lutem. Po ishin tjera kushtet. Në fillim të dhjetorit pam një kryeministër shumë të friksuar nga protesta e studentëve. Përse nuk e lat kryeministrin që të friksohej nga protesta e opozitës, e cila ishte një protestë shumë masive. Iku nga zyra. Të vazhdojnë të protesta ashtu si që kërkuat ju, ashtu si që ju kërkuat dhe ju pam disa herë në shesh për të mbështetur protestën e studentëve, pavarësisht edhe akuzave që pati që partitë e opozitës kërkonin ta përvetësonin atë. Përse nuk lart që kryeministri përvetësuar aty treqëreku studentëve ishin ata partisë. Përse nuk kryeministri të trembej me protestën, por e kërcënoni me ditën e mandatit. Para një herë kryeministri protestës studentëve i nxori bojën dhe atë e vuajti më shumë nga të gjithë e para. E dyta, kryeministri bënte rolin e lolos me protestën e studentëve sepse donte më mirë të mbaj studentët dhe të merr me studentët sesa të përmend çështjen e Unazës Re, që është një nga aferat që do ta paguaj shumë rënd ai dhe do të çojë ca njerëz në burg atje. Se të falsifikosh firmën e sekretarit të shtetit të shkrim federal, minimumi e fillon me 12 vjet. Edhe për i fatur, të ati more për e falsifikove. Këtë qenë në burg. Kësa dush, gjithë grupin e tendrave, Afrim Qëndro, Damjan Gjiknuri, e tjere, tjere. Ka me ratë. Këtë qenë në burg, me ndoni se do shkojnë në burg njëri? Po, keni par njëri, bindur, keni par njëri këto 30 vitet, po, më kam 29 po, vite të shkojnë në burg. Ardian Fullanin, kam par Ardian Fullanin në burg. Zyrtari LSI-s kemi par, po e zyrtari LSI-s. Por Ardian Fullanin e qenë në burg sepse nuk i krijoi bankën, nuk i dha të drejtën për të krijuar bankën me të ardhur offshore. Për këtë e çojmë burg Ardian Fullanin. Që ta dini. Nuk e çojmë burg ai Ardian Fullanin për parat. Se të ma përgjegjësi Ardian Fullanin, se së është ushtar që ruan u dogjën apo su dogjën parat dalura jashtë lojë. Por Ardian Fullanin, ai e çojmë në burg, sepse nuk ja dha të drejtën për të hapur Abi Bank, e cila është hapur kundra ligjit. Ka... Bëj një pyetje kështu nga Ibe, pse ka nevojë Zotëri Rama të ketë një bankë offshore? Sepse pastrohen parat e krimit organizuar. Dhe të krimit organizuar ndoshta. Ka çapur mes Tiranës. Po kush e kontrollon? Po më fal, a ky gubernator i bankës? Kush e kontrollon Tiranën? Kush zgjedh dhe me votat tuaja? Po fal, më fal. Se s'bë pengesë. Nuk është zgjedh me votat tona. Kush e kontrollon? Seko? Jo. Kush e kontrollon gubernatorin? Kush e kontrollon? Me votat ku të zgjedh Zotëri Seko? Përdro? Gubernatori i bankës. Me votat e politikës, u zhjo. Me jo, me maturatën... Tani më dëgjoj se kam. Pësë lësë im, po. Ja, ja, nuk është ja. Shumë përshtyve, ja. Është... Ka qenë aty më duke taj, një gjithë tjilë, ka qenë më për para. Nesë. Nuk e dhe... Kontrolloj më vot për nuk kërë. Nesë, nuk e mbaj më. Nuk e thjeshtë, nuk e nuk e thjeshtë, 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 nuk është bank me kapitale offshore, që ti ke të ndaluar me ligj okay, që okay. Të marrësh para pa origjinë. Dakor. Pra, më fal, zoti Zhej, ju po t'ju vi policia dhe t'ju bëj kontroll në shtëpi dhe keni më shumë se 3 milion lekë të vjetra, ju shkoni në burg për mbajtje sasi e kesh më shumë se ç'duhet në shtëpi.
unë bajt 2.990.000. Po, nuk ka shko në burg. Nuk shkojmë burg. Po, patet 3.001.000, do shkosh në burg. E para, e dyta. 1.100, po. E dyta, ka dhe një që tjetër që duhet ta dinim. A mbani mend që doli tha në parlament, kjo tha është një bank, tha e cila është bank amerikane, tha kontrollohet dhe mbikëqyret nga sistemi bankar amerikan. Dhe të nesëm e ndoli drejtori bankës dhe tha, ne tha, jemi bank shqiptare, por tha, kemi investitor amerikan. Pra tha të kundërtën e asaj që tha Edi Rama. Pra kjo është një histori që ne jemi shumë herët për të folur, e cila është totalisht në një proces investigimi, sepse rënja me njerë me largimin e bashkëshortes dhe miqve personal të Zotit Rama që janë Amerikë, nga bordi bankës, bie me 60% kapitalit, pra, nëse ne jemi këtu të pesë, ne, antarë të bordi bankës... E shkakoj, zonjën Linda, nga bordi. Jo, në që se ne të pesë të jemi këtu, dhe kapitali bankës është 10 lekë, dhe sa po të hikim ne të dy, bie 60% e kapitalit, do të që ka ditë shkam brapa. Shku që është një sistem që unë mendoj që është shumë shpejt për t'i folur publikut për këtë gjë, e cila kërkon argumentim profesional, dhe përveç kësaj, përveç se kërkon argumentim profesional, ka dhe shumë hije të erta, përsa i përket angazhimit të procesit të përfshirës së Shqipërisë në një lavatriqe të pastrimit parave, të krimit organizuar, të rrjetit të drogës, të drogave të forta, pra heroin, dhe të terrorizmit. Pra, kthimi i një xhepi kriminal do tjetë një histori më vete që do t'i kushtoj jashtëzakonisht shumë Shqipërisë përsa i përket imazhit saj në të ardhmen. Por vetëm një situatë tillë që nxjerr nga ngërçi, nga kapja e shtetit, nga funksionimi i sistemit dhe i demokracisë në Shqipëri, çlirimi i institucioneve të pavarura, ku drejtësia të bëj punën e saj totalisht e pavarur nga politika, se për hir të vërtetës, do të jemi të sinqertë, ne të gjithë njihemi me njëri tjetrin. Por, t'ju bëj një pyetje, pse nuk pranoi ajo Romana Vllautin që të vinin të gjithë shqiptarët që ishin të shkolluar në Amerikë apo në vende të tjera europiane apo në Angli që kanë mbaruar për drejtësi, ku kanë mbaruar universitete shumë të mira, por nuk i pranuan këta që të vinin dhe nuk ju akredituan diplomat, nuk ju konvertuan diplomat, vetëm e vetëm që të mos përfshihen në sistemin drejtësisë. Sepse, që të jemi të sinqertë, është ne nuk kemi të drejtën të gjykojmë një student që mbaron juridikun dhe magjistraturën në Shqipëri dhe që nga ai që ka mbaruar Harvard, Yale apo një universitet tjetër në çdo vend tjetër, që ka më i zoti se ky që mbaron shtetëron. Por ama, dim të themi këtë gjë që mungesa e kapjes së sistemit apo përfshirja e elementëve të sistemit drejtësisë nga vendet partnere, që janë partner strategjik tanë, do ta shtensiononte konfliktin e kapjes të sistemit drejtësisë do ta bënte shumë më komode për të krijuar besueshmëri në sistem. Kur ka filluar reforma drejtësisë, 90% e shqiptarëve besonin në reformë, sot as 30% nuk besojnë në reformë. Dhe një po fizi për sistemet drejtësisë. Ju keni qenë nga kontestatorët më të mëdha të zgjedhjes prokurore së tretë përgjithshme të përkohshme etj. Nuk janë parë ushpë ato momentet e shkëmbimit, tensionit, parlament, çizmja, kjo etj. Tani, si ka mundësi që çarmatosni gjithë deputetët e Lëvizjes së Sërisë për Integrim, dhe zoti Basha nga ana tjetër, nga imuniteti parlamentar, kur thori çdo ditë që kjo është një drejtësi e kapur, nuk po ekspozoni vetë ndaj një rreziku të përdorimit ndaj jush të kësaj drejtësie të politizuar sipas jush? Për mua nuk më bën përshtypje fare, sepse është një llogaritje e saktë kjo zë kërmë? Absolutisht, tjeni të bindur, zoti Zhej, njeriu nuk jeton me frikë. Dhe njeriu po jetoj me frikë. Frika është arsyeshme. Po jetoj me frikë, po jetoj me frikë, është i kapur. Asnjëri nga ne nuk e ndërton dot fatin e tij. Të gjithë na ka shkruar dikush lart. Dhe nëse ne jemi të detyruar që të kalojmë në këtë kalvar për të vërtetuar një sistem drejtësie. Pistoletën drejtësisë tuaj më vrit tani. Po më më është shoq. Po s'ka sa ish prokurori për gjithë, ai prokuror ti ske imunitet parlamentar. E ç'pastaj? Imuniteti është shpikur për të mbrojtur goditjen politike. E çfarë pastaj? E çfarë pastaj? Dhe kjo kapura. Dhe kjo, më fal. Është një nga shpikët më të buta demokracisë. Më fal, dhe kjo më detyron mua për të mbrojtur veten time, të detyroj me qindra mijëra shqiptarë, 400.000 të rinj që të ikin nga Shqipëria se kanë frikun.
Jo, mos e ke frikë. Po më mirë ti iki unë në burg, ja po. Ti hapesh atë të drejtën të bëj dëm, të bëj keq ty, deputet të tjerë. Po më mirë të më fusi mua në burg Edi Rama për politik. Por ama vetëm të kthehen 400.000 shqiptar që jetojnë si qenë dhe që kërkojnë asil. Prokuroria e Radhës aty. Ka problem fare, po edhe prokuroria e Radhës, edhe Arta Makulli të fusi mua në burg. Më mirë të më fusi mua në burg, po le të kthehen 400.000 shqiptar që jetojnë në vendin e tyre. Më mirë të fusi mua në burg, po t'i hapi ato 300.000 vende të reja pune. Më mirë të fusi mua në burg, po t'i rrisi rrogat shqiptarëve. Më mirë të fusi mua në burg, po të ulë çmimin e energjisë. Më mirë të fusi mua në burg, po mos ju vjedhi pronat atyre banorëve të Unazës Re. Më mirë të fusi mua në burg. Por ama t'ju a kthej ato parat e Unazës Re që do t'i vjedhi ai për t'i futur në xhepin e tij me firmat fantazëm që ka krijuar. Më milet më fusi mua në burg, zoti Zhej. Por ama t'ju japi atë që takon shqiptarëve dhe fëmijëve shqiptarëve dhe mos i lër të vdesin për bukë. Më milet fusi mua në burg se sa fëmijët dhe vajzat e shqiptarëve të përdunohen në mënyrë kolektive në përshkollat në moshën 13 vjeçare. E ç'më duhet mua liria ku shoqja ime në krah qase i përdunohet fëmia vet në shkollë, e ç'më duhet mua liria ku shoqja ime në krah nuk ka bukë të haj, e ç'më duhet mua liria ku komshia ime nuk ka ilaçe për të paguar, e ç'më duhet mua liria ku pensionistët vdesin të vetëm në shtëpi sepse fëmijët e tyre nuk arrin të shikojnë, e ç'a liria është kjo? Kjo është mallkim. E pra më mirë në burg sesa me këtë mallkim në fytyrën time dhe mbi shpatullat e mia se nuk bëra atë veprim që duhet bëja. Dhe ky është veprimi më i mirë dhe ky veprim duhet bërë çdo njeri. Kush nuk e bën Artur Zhej është i kapur në mosot. Nesër do ta paguaj. Do ta paguaj se nuk e paguan, nuk e paguan. Por nuk e paguan në mënyrë fizike, por do ta paguash në mënyrën më legjitime dhe më hyjnore. Në këtë botë të gjithë do t'i lajmë. Po do t'i lajmë aty ku na dhom shpirti më shumë. Mëkatet që bëjmë ndaj të tjerëve. Okay. Zonja Kryemadhi, në marrëveshjen e 17 majit, ju në një farë mënyrë e konsideruat si tradhti. Marrëveshjen që patën krerët e Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike respektivisht. Sa e sigurt jeni tani kur jeni bashkuar opozitës së djathtë ju si Forcë e Majtë se nuk do të keni përsëri një tradhti. Unë di të them këtë gjë që çatra e 17 maj, se kemi dëgjuar, e arriti qëllimin e saj. Duam apo s'duam ne? Republika e Re. Kë bërja? Jo, u bë një marrëveshje e cila juve ju la jashtë. E uli, më fal, po s'ka problem. Sepse edhe e kuptuam që të gjithë pse nuk kam besoni tani sërish. Ja, më dëgjoj një sekond. Marrëveshja 17 majit i dha mësim të gjithë klasës politike. Që përball një njeriu që shet çdo gjë për pushtetin e tij nuk ka individual. Duhet grup. Vetëm grup dhe vetëm vetmia e nxjerr jashtë lojë atë njeriu. Dhe sot më shumë se kur, edhe LSI-ja, edhe PD-ja, edhe PR-ja, edhe PAD-ja, gjitha që janë, edhe PD-juja, e kanë kuptuar që elementi i suksesit është solidariteti. Dhe nuk është solidaritet për rotacion politik, është solidaritet për t'ju dhënë zgjidhje halleve shqiptarëve. Sepse në programe jemi komplet të ndryshme. Zoti Basha thot 9%, ne themi 10% për shembull për ta. Jo, dakord se përmendët emigracionin, do keni përfaqësues nga emigracioni, sepse 1/3 e shqiptarëve jetojnë jashtë kufive. A jemi gati mos tem gjysma. A jemi gati sot në për të bërë zgjedhjet në emigracion? Ku do votojnë shqiptarët? Në ambasada. Si, atëherë do ngrihesh, po themi, nga Selaniku do shkosh votosh në Athi? Jo, ke konsullat në Selanik. Po nga, po themi nga Janina, nga këto? Ke konsullat në Janin. Okej, okay, po ai tjetri nga Bari, konsullata, po shumë kemi konsullat nuk në Milano, në Rome dhe në... Greqin, mund ju po që të shkosh në Milano, 4-5 orë për të shkuar për të votuar. Në mezi po në shkojnë shqiptarët këtu, nga 10 metra larë. E para, e dyta. Në gjopë se ju për mundësia edhe mund të ndërgjëjsojnë të shkojnë. Falë, ka i një tjetër. Ka i një tjetër. Qa studimi ka politika shqiptare ose administrata zjedhore për të bërë të mundur votimin e migrantëve. Se ti shqiptarët i ke kudo. Çfarë regjistri ka qeveria shqiptare për diasporën, po themi, apo për emigrantët? Është zero. Se ka 5 vjet që kërkojmë zgjedhjen e emigrantëve për shirin dhe administrata integrimit. Dhe administrata shtetërore, jo, Ministria e Integrimit ka të bëjë me Komisionin Evropian, me atë majën që bën të tiket. Dhe në përvendet evropiane jetojnë shqiptarët. Jo, po sa jetojnë edhe në Argentinë, jetojnë edhe në Australi, jetojnë edhe në një shumicë shqiptarë që jetojnë në Greqi, në 400.000 shqiptar, në Kanada jetojnë 300.000 shqiptar. Okej. Janë gjëra të ndryshme. Pra, a është gatshme sot Shqipëria për të përfshirë procesin? Gjithsesi ju besoni se nuk do ketë një marrëveshje përsëri që do ju lë jashtë? Absolutisht jo. Okej. Nuk e zakonisht ka gjithmonë një pyetje që nuk është bërë. Apo një përgjigje që ju doni të jepni ndaj një pyetje që nuk është bërë. Cila mund të ishte ajo?
Qa ka ngjerrë diçka pa thënë sot? Se nëse e di që do keni shumë gjë tjera. Për mua, vendimi i grupit parlamentar sot i Lëvizjes Socialiste për Integrim, për vetëm ka lënë një barë shumë të rëndë për të ecur për para, me veprimtarin dhe me teknikalitetet, më ka krijuar një hapësirë morale për të përballur dhe për të çuar deri në fund, jo fikjen e aparatit të oksigjenit të Edi Ramës, po shkulljen e prizës së aparatit të oksigjenit të Edi Ramës. Dhe ky është momenti i duhur se nëse Shqipëria do të humbasi trenin e fundit për në BE, do të jetë jo vetëm fatkeqe për gjithë ne, por do të jetë mallkim për brezat e tërë, sepse vetëm pozicionimi i Shqipërisë qartas në Bashkimin Evropian dhe me partner strategjik Shtetet Bashkuara të Amerikës do të krijoj hapësirat e zhvillimit dhe të ecurisë dhe të ecjes përpara të Shqipërisë. Dhe nga ana tjetër, ndarja e politikës nga krimi do të ishte, po themi, gjëja e domosdoshme, është ndërhyrja emergjente e cila do të krijonte zhbllokimin e politikës, do të krijonte zhbllokimin e instrumentave shtetërore dhe do të krijonte hapësirën për krijimin e një sistemi të ri, jo vetëm sistem vlerash, por sistem institucionesh, ku përfundimisht ne duhet të mbyllim hapësirën e tranzicionit dhe duhet të krijojmë hapësirën e re, hapësirën e zhvillimit dhe të konsolidimit të shtetit shqiptar. Në gjë kështu, në gjë nuk na dhe në informacion si dohet e njëtja. Sot i zhej, unë mendoj që ruajtja... Shqiptarët kanë drejta din, zonë kërë madhe. Jo, nuk kanë të drejta din. Nuk kanë të drejta din. Shqiptarët kanë drejta din. Jo, shqiptarët kanë të drejta din që sot ne jemi si ata, nuk jemi me mandate, nuk jemi me imunitet, jemi të qlirë nga vendimet tona politike, jemi përbal një lojë si ta, pa, po themi, benefica, por në reshtë një lojë me ta për të quar dhe për të realizuar atë që shqiptarët ka nevoj. Oke, shumë fajndejt për panin tuar në 360 gradë, fajndejt Beti Njuma, fajndejt Dr. Rozhane dhe Lajret Pasiri. Faleminderit. Ky emision, kalon një hapësirë vogël publicitare, por nuk mbaron këtu. Kam një surprizë për ju. Publicitet. Në shumë mesaje që më vinë zakonisht e duan të minutin tim ata që në ndjekin, ata që më ndjekin në mënyrë besnike, por nuk kam dërën të flasë më shumë se sa kam folur në editorialin tim Basha Kryemadhi masa kritike zakonisht, thjesht të duan shpegoj, përdoret si koncept fizik kur bëhet fjalë për bombën bërthamore. Pra, duhet një nxehtësi shumë e madhe që të gjallëroj jashtëzakonisht shumë, për shumë plutoniumin apo uraniumin, në mënyrë që të filloj reakcioni zinxhir atomik. Dhe zakonisht, pra një bombe atomike, vjet një bombë tjetër, e cila kryon një temperaturë shumë të lartë, që favorizon shpërthimin atomik. Praktikisht, në protestën e 16 shkurtit, Zoja Kryemadhe dhe Zoti Basha, më në fund, arritën u padhe nga shifrat, masën kritike të shpërthimit opozitar. Kjo ka shmangur të shpër çdo rrezik diversioni, që Rama nuk e ka lënë asë njëherë, si ndaj LSI-s, ashtu dhe ndaj Partisë Demokratike. Dhe kjo e qonë këtë proces në rrugë pakthim. Pra, kjo është edhe video të reali që të shikoni, përgatitur nga regjia e Shelës, pikisht për të e keni aty të koncentruar si e mendoj. Si e mendoj të që po ndodhë dhe atë që pritet të ndodhë shumë shpejt dhe ditë nejde. Masa kritike ka ndodhë, shpërthimi ka filluar në mënyrë të pak thyshme. Kryeministri duhet ose të negocioj me çdo kusht, ose nuk mund të qëndroj dot mur kundër murit, sepse masa kritike ka ndodhë. E shohim këtë dhe më pas, kemi një reportazh të vuajtur të marë, po themi nën goditjet e gazit Locilës, ndoshta shpresojmë jo dhe gazit Helmues, nga operatorët tonë dhe nga Ishela Boksin gjithësësi. Nga unë Artur Zhej, nga të mirë jap takim ditën e njëte në orën 21. Mos pungonit.
16 shkurt 2019. Person që i kanë që është pa ndjenja dhe po pyesi policin, policia zero reagim as për të shkuar, as për ta kthyer përgjigjen edhe mediave para, anyways. Oh,
Si të veçantë, përveç masivitetit të pazakont, një gjë shumë të rëndësishme. Kolaudimin përfundimtar të dukshëm dhe të ndjeshëm të frontit opozitar, kësaj radhe më të sinqertë se asnjëherë. Kjo protest mbylli në sytë të gjithëve çdo korridor diversioni që nuk ka rreshtur asnjëherë në kryeministri Rama, sidomos në skalionet e dyta politike dhe në skalionet e biznesit pranë Partisë Demokratike. Mund të thuhet se linja radikale Monika Kuremadhit dhe mbështetësve të saj ndoli sot triumfuese, duke mbështetur qartësisht edhe një fitore spektakolare të Lulzim Bashës, si kryetari partisë më të madhe opozitare në vend. Askush nuk ka sot kurajon të rrudh buzët apo të ironizoj proporcionet e kësaj proteste, valën e saj goditëse dhe mesazhin domethënës ndaj qeverisë së brisht të kryeministrit si mbështetje reale popullore e kombëtare. Antiprotesta e Vlorës që ai u përpoq të bëjë, mbështetur te gjiknuri apo te leli, nuk e gërvishti as pak dinamikën dhe nervin e vetë kontrolluar të protestës opozitare. Përpjekja për të kundërvënë në Vlorë dhe qarkun e saj ndaj opozitës, duke bërë një vatër të një antimitingu në kohë reale, në vetvete, të kujton daljen e neveritshme Veri Jug që është sprovuar disa herë pas sukses, por që u pa, u dëgjua dhe u perceptua si një fiasko e xhiruar bukur nga lart, anash dhe fluturimthi, me skenografi të mrekullueshme rrethore, por se e mbetur gjithsesi si një arenë të njëjtave premtime dhe të njëjtave gënjeshtra të të njëjtit person, gjithmonë e më të vetmuar. Deklarata solemne e Kuremadhit se nëse nuk largojnë dot Ramën si opozit, ajo dhe Basha duhet të largohen nga kryesimi i partive të tyre, ka shumë domethënie, ndonse personalisht Kuremadhi nuk ka humbur asnjë betejë elektorale si kryetar e LSI-s. Në 16 shkurt, ndryshe nga parashikimi i kryeministrit të keq informuar nga përfituesit e drejtë për drejtë të atyre që e keq informojnë se shqiptarëve nuk ju ngrihet, doli në pah se në shumicë të tyre shqiptarëve ju ngrihet për të protestuar dhe jo vetëm. Shumë pak javë pas shterimit të forcave të studentëve, ia behu në bulevard një tjetër val goditëse që çoi më tej flamurin e lëkundur të protestës së mëparshme. Nga se burojnë pra këto protesta? Të një pasnjëshme, me klithë mulëritëse dhe me frikën e vrarë të hakmarrjes së pushtetit të çoroditur, sigurisht nga ngjallja e një shpresë të re, që nuk lidhet detyrimisht me emrat e drejtuesve të protestës, por me bindjen që ka hedhur rrënjë se kasta e oligarkëve përreth këtij kryeministri dhe ministrave të tij kanë dekaluar çdo cak arrogance si të pandëshkueshëm, të paprekshëm dhe të pakapshëm në shpenzimet e tyre maramendëse. Masa kritike opozitës duket se u arrit. Dyshja Kuremadhi Basha kaluan sot një sprovë të suksesshme dhe mbi të gjitha zeruan të gjitha diversionet e Ramës apo kapjet e deputetëve të dobët që këto forca politike kanë në kuvend.